Adhurues të sportit, mirë se vini në takimin ton të rregullt të dielave përmes arenës sportive, emisioni më me tradit sportiv në vendin ton. Në takimin ton të fundit për muajin janar, do të flasim për një temë shumë të rëndësishme, e cila do të hapë dyert që në vitin 2018 të pretendohet për më tepër para të hyra në sport, në përgjithësi dhe për më tepër investime. Kjo do të bëhet edhe përmes ligjit që sapo është nënshkruar dhe rregulloreve dhe akteve nën ligjore të cilat do ta funksionalizojnë ligjin për sponsorizim, që do të jetë tema kryesore e takimit ton të sonte në arena sportive. Krahas kësaj do të ndalemi pak edhe te rregulloria për kategorizimin e sporteve, një element shumë më rëndësi se si do të ndahen fondet për sport në të ardhmen për disiplina të ndryshme sportive dhe për federata të ndryshme. Kjo do të bëhet në bazë të vlerësimit që do të pritet të ndodhë dhe do të jap rezultatet e veta në fillim të muajit shkurt. Gjithsesi, për të biseduar sonte në studio kemi tre protagonistë të cilët i përkasin disa prej institucioneve dhe vinë nga institucionet kompetente që kanë të bëjnë me ligjin për sponsorizim dhe për kategorizimin e sporteve. Është fjala për sekretarin e përgjithshëm të Komitetit Olimpik të Kosovës, zotin Shasivar Hajxhiaj, që sonte është me ne. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kishim paralajmëruar që ta kemi edhe ministrin e sportit, zotin Gashi, për shkaqe shëndetësore nuk do të jetë në vend të ministrit sonte, e kemi të ftuar këshilltarin e lartë të tij, zotin Samir Hoxha. Mirë se erdhët, zoti Hoxha. Mirë se gjeta, faleminderit shumë. Sikurse edhe trajneri përgjithësi i Kosovës në judo, trajneri kampion olimpik Driton Kuka. Toni, mirë se erdhët. Mirë se gjejmë. Faleminderit. Do të shohim fillimisht një kronik e cila do të na jap material të mjaftueshëm për ta filluar debatin dhe për të mësuar më tepër se çfarë përmban ligji për sponsorizim, sa pritet ai të sjellë të mira sportit në Kosovë dhe gjëra të tjera me interes publik për sportin dhe këtë komunitet. Të shohim kronikën e vazhdim për ligjin për sponsorizim e pastaj kthehemi në studio. Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Kujtim Gashi më 23 janar të këtij viti ka nënshkruar rregulloren për përcaktimin e kritereve, procedurave dhe formës për vërtetimin e sponsorizimit në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit, përmes së cilës përcaktohen kriteret e përgjithshme dhe të veçanta për sponsorizime. Kjo rregullore do të përcaktojë edhe format për lëshimin e vërtetimit, si dhe procedurën e raportimit vjetor për sponsorizimin e realizuar. Sipas rregullores, parashihet që dhënësit e sponsorizimit, të cilët mund të jenë persona juridik ose fizik, vendor apo të huaj, aktivitetin e tyre duhet ta kenë të regjistruar, licencuar dhe fiskalizuar. Ndërsa përfituesit, qofshin ata fizik apo juridik, të këtij sponsorizimi duhet të jenë të regjistruar në për organizatat të institucioneve përkatëse për kulturën e sport, qoftë në nivel lokal apo qendror. Lajmin për nënshkrimin e kësaj rregulloreje dhe vënien në praktik të ligjit për sponsorizim e kanë mirëpritur drejtues të sportit dhe afarist, të cilët e shohin mundësi të mirë për afrimin e sponsorëve të rinj në sport dhe nga ky bashkëpunim do të përfitojnë të gjitha palët. Natyrisht që biznesin qofse është një biznes profitabil dhe i shnosh, edhe ata janë të gatshëm që të ndihmojnë. Këtu tregon që edhe shteti do thotë ka shprehë interesim që të bëjë lehtësira për ata të cilët investojnë në sport. Kuptohet që në Kosovë nuk kemi pretendime që të prodhojmë aeroplan, kerë, sene, po kemi një moshë mesatare shumë të re, do thotë diku rreth 24 vjeçar, mendoj se kemi shumë talent, mendoj se kemi shumë potencial për të bërë me sportin, pse jo tani sporti, sidomos futbolli, është ndërruar edhe në biznes, edhe pse deri tani nuk ka qenë, do thotë, një sport profitabil, duke pas parasysh edhe infrastrukturën, duke pas parasysh edhe shumë dome që janë gjatë kohës okupimit, kemi qalu. Një ndër ligjet më të përfolura ndoshta mas luftës së këndej, kur dihet që shumë përpjekje janë bë edhe më herët në parlament vitin 2004, kur është hartu ky ligj, edhe është bë aprovimi i këtij ligji në Kovend, mirë po prej atëherë disa raste ka pas tentime
nga disa deputet kur aty këtu është përmend puna e ligjit për sport që ka qenë dëmësdashme për zhvillimin e sportit në përgjithësi dhe për mbajtjen e aktiviteteve sportive në përgjithësi. Të marrë parasysh që sporti ka rënë në cilësi, që jemi shumë është shumë evidente dhe po e shohim dita ditës që sporti dhe cilësia më parshme që e ka pas nuk e kemi më. Natyrisht, ai ligj është kopjuar, do thotë është marrë një ligj nga shteti shumë i fuqishëm, nga Gjermania, ku i falenderoj të gjithë ata deputet cilët nuk pritun, cilët kanë qenë me javë të tëra në Gjermani për ta pa përsa afërmi se si është e rregulluar çështja e sponsorizimit. E kuptoj që shumë do thotë edhe kanë hezituar disa për administrata Ministrisë të Financave duke u frigu se do të kesh përdore. Por jo, se ato klubet të cilat do të përfitojnë, ato do të jenë të regjistruar, ato do të paguajnë, prap do të kalojnë ato mjetët të cilat i thithin do të kalojnë nëpërmes. Kurse tash me ilon që të paguhen nëpër xhepa, prej xhepave nëpër klube, prej xhepit në xhep, natyrisht atëherë humbin edhe kontributet, humbin edhe tatimet, humbin edhe taksat për të ardhmen e një lojtari i cili lun, pse mos ta ketë ai nesër edhe pensionin edhe kur të marrën karrierën e vet. E di edhe situatën në sport, po e di edhe situatën në biznes ku edhe me punën time ku edhe mirem, duhet të kaloj kohë. Kjo është një farë lloj testi, në fillimisht me pas se si do të funksionon. Edhe me siguri që ma vonë kur të shihet që kjo punë është e levërdishme në një mënyrë, për arsye sepse kompanitë një në anën ndihmojnë sportin, në anën tjetër e bëjnë propagandimin edhe kompanive të tyre. Domethënë që është një përfitim i dyjanshëm. Derisa ata me propagandu kompaninë e vet nuk ju kthehet ajo përveç pagesës që e bëjnë, në këtë rast levërdia është e dyjanshme. Një në anë ndihmojnë sportin, një në anë edhe propagandimin e bizneseve të tyre. Por ne do të ftojmë akoma edhe investitorë tjerë që të rritet sa më shumë cilësia, të rritet sa më shumë kapaciteti, për arsye se futbolli don investim, por mendoj që në një të ardhme do të jetë edhe profitabile. Po një shumë shokë, një shumë kompani të mëdha që edhe më herët pa kurfar interesi kanë ndihmuar sportin në baza totalisht vullnetare, mirë po të gjithë këtyre njerëzve cilët me kohë nuk kanë pas një levërdie, do të shumë mirë t'ju shpjegohet kjo edhe kur del ky ligj zyrtar, do të thonë fletën zyrtare, atëherë me siguri ata do të shiqojnë edhe llogarinë e tyre. Po është e vërtet shumë njerëz që kanë pas vullnet mirë dhe kanë qenë lidhur me sportin, edhe janë biznese të suksesshme, do të hapin edhe do të thonë qeset e tyre dhe të ndihmojnë edhe sportin. Presidenti i Federatës së Judo së Kosovës, jetësimin e këtij ligji shes si lajmin më të mirë pas pranimit të Komitetit Olimpik në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar. Përgëzoj edhe ministrin, edhe kryeministrin që e kanë shtyr ligjin për sponsorizim. Kjo do të jetë një shtyllë shumë e fortë për sportin e Kosovës, pasi që këtu vetëm do të jetë atëherë mbetet bashkëpunimin mes biznesit dhe sportit. Dhe pastaj shpresoj që sporti do të ecë me hapa shumë më të sigurt drejt avancimit, zhvillimit edhe suksesit në të ardhmen, pasi që është një mundësi shumë e madhe se implikimi buxhetor sa i përket qeverisë është goxha i madh. Do të thotë në qoftë se bashkëpunojnë si duhet biznesi dhe sporti, atëherë kjo është mund të them lirisht pas pranimit në Komitetin Olimpik Ndërkombëtar, lajmi më i mirë për sportin e Kosovës. Ekspert dhe njohës të kësaj çështje e kanë vlerësuar ligjin për sponsorizimin e fushën e sportit si më të mirën në rajon, duke i dhënë mundësi komunitetit të sportit që të përfitojë 30% nga tatimi në fitim i korporatave. Edhe pse pritet që ky ligj efektin e vet ta ketë nga viti i ardhshëm e në vazhdim, 6 muaj të parë të implementimit të tij do të shërbejnë si fazë testuese për të parë mënyrën dhe formën e dhënies së rezultateve të pritura.
Sekuenca fundit ai gëzim në stadion flet ndoshta edhe më së mire në mënyrë figurative se si është pritur nga komuniteti i sportit ligji për sponsorizim. Do ta fillojmë bisedën me sekretarin e përgjithshëm të Kokut, zotin Haxhiaj. Si është pritur ky ligj? Sigurisht edhe Koku e ka hisën e vet të meritave, nëse mund ta themi kështu, në këtë proces të vështirë për të bindur gjitha palët që kjo të ecë në të mirë të komunitetit të sportit. Fillimisht përshëndes gjithë teleshikuesit e Radio Televizionit Kosovës dhe kolegët të në studia. Me thonë të drejten, rregulloria për sponsorizime është prit jashtëzakonisht mirë për gjithë komunitetit sportit. Ndoshta është e vonume mirë, po në fjalë e urtët më mirë vonë se sa kur. Kjo është nënshkruar tash prej ministrit dhe pritjet janë jashtëzakonshme për gjithë komunitetit sportit. Unë me këtë rast në emën të gjithë lëvizjes olimpike du me shfrytëzu rastin që me përshëndet edhe me falenderu jashtëzakonisht shumë ministrin e sportit, i cili ka botë pamundurën edhe i ka dhënë një shtytje tepër të madhe që kjo rregullore të hartohet sa më shpejt dhe të nënshkruhet të hynë në fuqi. Mirë po, nuk du më lënë pa përmend edhe kryeministrin, qeverinë e Kosovës, Ministrinë e Financave, Kuvendin, dhe lirisht mund të më thonë që për herë të parë të pjesa jonë e komunitetit sportit e kemi parë një pajtueshmëri të plotë gjithë aktorëve politik që të bëhet më shumë në ndihmë komunitetit sportit. Dhe pikërisht kjo rregullore është njëra prej dokumenteve që janë më të mirat për të ardhmen, për forcimin, për stabilizimin, për futjen në binar të zhvillimit dhe të suksesit sportit. Sa rëndësishme është, e tha dhe zoti Agron Kuka, që pas ndërkombëtarizimit në Komitetin Olimpik mund të konsiderohet lajmi më i rëndësishëm tash. Realisht po. Me këtë rregullore do të përfitojnë shumë edhe sportistët, do të përfitojnë klubet sportive, do të përfitojnë federatat, Koku, mirë po shumë e rëndësishme është që do të përfitojnë edhe vetë bizneset, sepse me këtë rregullore për herë të parë bizneseve ju japet një mundësi që ata të ndihmojnë klubet, të avancojnë, të zhvillojnë, mirë po të njëjtën kohë si benefit ta kenë një reklam pa parë. Kjo rregullore nuk e di në cilin shtet mundet më konë, po për asaj sa kam informata une, pak shtete munden me pas, dhe është tepër e favorshme për komunitetin e sportit. E kemi pa që një pjesë e bizneseve, edhe në të kalumen, kanë dhënë kontribut shumë të madh duke i mbështet sportin edhe sportistin. Mirë po, përfitimi tyre ka qenë tepër i vogël. Ose fare, këto e kanë bërë nga vullneti i mirë që ka patur lidhje me një sport caktuar. Prej vullnetit që e kanë pas për me mbështet sportin edhe me avancu. Mirë po tash me këtë rregullore, pjo hapën dyert, pjo krijohen mundësit që ta mbështesin sportin, të bëhen pjesë e sportit përmes investimeve të tyre, edhe të njëjtën kohë të ndihmojnë edhe biznesit vet. Sporti, nëse mund ta quajmë, është diskriminuar pozitivisht në krahasim me departamentet e kulturës edhe rinisë, të cilat përfitojnë nga ky ligj, po pak më pak se sa sporti. Zoti Hoxha, jeni këshilltar i lartë i ministrit Gashi, sa ka qenë e vështirë për t'i bindur gjitha palët? E përmendëm Ministrinë e Financave, e cila dashur pa dashur për shkak të interesit natyrisht nacional e ka penguar deri tash, nëse mund ta themi kështu, këtë proces. Tash është bindur edhe Ministria e Financave. Më leni që fillimisht në emën të ministrit Gashi të kërkoj falje për ju, për bashkëbiseduesit të studio, për të gjithë teleshikuesit e televizionit publik të Republikës Kosovës, për pamundësinë e tij për të qenë pjesë e këtij emisioni, edhe për kundër dëshirës madhe për të qenë, edhe vitalitetit fizik që ka ministri Gashi, me gjas e kishte të pamundur të ikti gripit viral që është ditët e fundit në vendin tonë. Në lidhje me nënshkrimin e rregullores për caktimin e kriterëve dhe procedurave apo formës së vërtetimit të sponsorizimit në fushën e sportit, kulturës dhe rinisë, konsideroj që ky akt nënligjor është njëri prej akteve nënligjore më të rëndësishme të nënshkruara pas luftës në Republikën e Kosovës, dhe ky akt erdhi në dorë të ministrit për të nënshkruar si rezultat i një përkushtimi të jashtëzakonshëm të tij dhe të bashkëpunëtorëve të tij që në kuadër të zbatimit të planit legjislativ
që ka Ministria e Kulturës për vitin 2018 t'i kushtoj prioritet të lartë në nënshkrimit apo nxjerrjes kësaj rregullore, e cila me të vërtetë determinon qartë se cilat do të jenë mënyrat dhe format e financimit të sportit, duke krijuar lehtësira të jashtëzakonshme jo vetëm për mbështetjen financiare për sportin, kulturën dhe rinin, mirë po duke i qartësuar edhe duke i mundësuar edhe bizneseve që më në fund edhe përkundër shumë sfidave që ata kanë në zhvillimin e biznesit dhe përkundër saj gjatë shumë dekadave kanë mbështetur financiarisht biznesin dhe në këtë moment me anë të zbatimit të kësaj rregullore ata do kenë mundësi që me financimin e sportit, kulturës, por edhe rinisë të kenë benefitet të tyre të drejtë për drejta në zhvillimin e biznesit dhe ne konsiderojmë që ky akt ka qenë i mjaft herët i pritur dhe është akt shumë i rëndësishëm dhe sigurisht që do ndikoj drejt përse drejti në shumë aspekte, qoftë në ngritjen e cilësisë së sportit, qoftë në ngritjen e cilësisë të bërit biznes, qoftë do të ketë impakt edhe tek gjeneratat e reja që ditë më shumë të shprehin talentin e tyre duke demonstruar me anë të aktiviteteve sportive dhe impakti i kësaj rregullore dhe ligjit për sponsorizime është shumë dimensional, do të thotë prek sportin në ngritje të cilësisë, prek rinin dhe gjeneratat e reja që t'involvohen sa më shumë, të shohin perspektivën e tyre në sport dhe të largohen nga... Do t'a diktoj edhe organizimin e klubeve dhe të federatave? Sigurisht që do të ndikoj edhe të klubet, federatat dhe sportistët që të tregojnë suksese edhe më të larta që kanë arritur deri me tani. Do thotë dimensionet e ndikimit të kësaj rregullore do të jenë të shumë thjeshta dhe siç e përmendët edhe më parë edhe përkundër sfidave që fillimisht janë paraqitur nga ana e Ministrisë së Financave dhe ana e administratës tatimore, Ministri Gashi dhe Ministri Hamza kanë qenë të involvuar personalisht në negociata dhe në diskutime të shpeshta në lidhje me këtë çështje, andaj duke konsideruar prioritet të lartë janë dakorduar që të nënshkruhet kjo rregullore dhe jemi të bindur që me zbatimin e kësaj rregullore do ketë hapa pozitiv për sportin, por edhe për biznesin në Republikën tonë. Mënyrë e mirë për ta filluar vitin 2018 për komunitetin sportiv, viti i jubileut të pavarësisë në cilin do të shënohet. Toni, po cilësohet si një prej ligjeve më të mira që është i këtij lloji në rajon apo edhe më gjerë, cili është komenti juaj për ligjin për sponsorizim? Ju vini edhe nga bota e sportit, por edhe nga bota e afarizmit, një kontribuesi direkt në sport. Spari, faleminderit për ftesën, jam i privilegjuar këtu që jam me njerëz që kanë punuar jashtëzakonisht shumë për rrumbullaksimin e këtij ligji i nisur ndoshta këtu e 10-15 vite më parë, një ligj për cilin është folur shumë herë edhe nga ministrat në të kalumen, cilët gjithë kanë pas tentim që ta shtyjnë përpara, por si duket gjithmonë diçka ka ngecë. Ministri aktual ju ka qasë shumë seriozisht kësaj problematike, ka ndërtuar një ekip për avancimin e këtij ligji, ose më thonë plotësimin me aktet nënligjore, po të cilat edhe nuk është funksional. Mund të them që është një ligj shumë i favorshëm edhe e përgëzoj ministrin për një punë të madhe që e ka kryer, por gjithsesi duhet falenderuar edhe kryeministrin, i cili prej fillimit ka pas takime me të gjithë aktorët e komunitetit sportiv, Komitetin Olimpik, federatat, edhe gjithë janë zëtuar se do ta kryejnë, edhe në fakt kjo është kryer në kohë jashtëzakonisht shumë të shpejt. Ta them drejtë, nuk e kom prit që kaq shpejt kjo do të marrë formë, kjo ka ndodhur. Komuniteti sportiv realisht besoj që do di ta shfrytëzoj këto privilegje. Aq më tepër që kemi hyrë në një vit të një shtektimi tjetër drejt Olimpiadës. Po, patjetër, unë mund të them që ka ana sportive na qysh në fillim të vitit po tregojmë që potencialisht zëri edhe emri Kosovës po dëgjohet në çdo garë serioze ku po marrim pjesë. Pikrisht kjo është ndoshta edhe ajo
shtytja kryesore e gjithë njerëzve që janë rreth sportit, por edhe të qeverisë që t'i shtyjnë proceset përpara. Unë mund të them që ne si Kosovë, një shtet që tashmë i ka mbush vetëm 10 vjet, mund të krenohemi që në legjislacionin e sportit jemi para shumë shteteve, cilat ndoshta janë shtete shumë para Kosovës. Legjislacioni i sportit është i plotësuar pothuajse në gjitha drejtimet. Ligji mbi sponsorizim, rregulloret për shpërblime, rregulloret për bursa olimpike, mandej tash është proceduar tutje edhe me kategorizimin e sporteve, sportistëve, trajnerëve. Unë mund të them që shumë pak kom çka të flas. Zakonisht mozaiku po plotësohet. Jo më zoni kritik për drejtat e sportistëve gjithmonë, jo për personalisht për vete, por gjithmonë kom kërku që tjerësa e sportistëve mundi sakrificat shpaguen. Unë po mendoj që tash gjithçka është në binar, edhe me punë për kushtim kam ngulësi, ne duhet të tregojmë edhe ma tutje që sikur deri më tash sporti ka qenë ajo pasqyra me e mirë e shtetit tonë të ri, sepse i kemi fitu gjitha medalet e mundshme. Nuk po flas tash vetëm si përfaqësues i judos, po flas për krejt komunitetin sportiv. Rall kush mund të krenohet, apo edhe ndonjë shtet tjetër që qysh në vitet e para të pavarësimit t'i fitoj gjitha medalet e mundshme dhe të kurorzohet me medale në artë olimpike, qysh në olimpiadën e parë. Prandaj unë vetëm për një arsye jam shumë i kënaqur, sepse e ndjej në veten time që sportistët janë ata më meritorë që e gjithë kjo ka ndodhur në legjislacionin e sportit, sepse faktikisht i kemi shty politikanat që të mendojnë më shumë për sportin dhe t'i kryjnë detyrat e tyre. S'kisha pas çka të shtoj më shumë rreth. Sigurisht do të fokusohemi edhe në detajet e ligjit, do të komentojmë edhe disa prej neneve që do të jenë të rëndësishme për ata që e shohin veten në të ardhmen, qoftë nga plani i sponsorëve të mundshëm potencial për të hyrë në sport. Një numër i madh prej tyre që tashmë janë, do të kenë përfitime, një numër prej tyre që do të joshen për t'ju bashkuar sportit. Zoti Axhiaj, çfarë sinjalesh keni ju në Komititetin Olimpik deri tash? Si është pritur ky dhe a ka entuziazëm, është paraqitur qoftë të ju si Komitet Olimpik, keni një numër të sponsorëve, të rritet ky numër, apo dhe sinjalet e dikastere tjera të federatat që janë në xhirin tuaj? Ato që thash në fillim që ky ligj është në fakt kjo rregullore është prit shumë mati që të hartuhet edhe të implementohet. Sinjalet apo shihet që janë tepër pozitive. Pritjet janë shumë të mëdha. Mund të më thonë që kanë dhënë efektet e para. Apo du me përmend një shembull të jetën e kaluar që ka ndodhur. Klubi i Ferizajt në futboll, posa e ka marrë një prej sponsorëve më të mëdhej të komunës Ferizajt dhe është bo sponsor general i saj. Me njëherë mas në nënshkrimit të kësaj rregullores për ministrit. Të jetën i ka rënë 2 ditë pas nënshkrimit. 2 ditë pas nënshkrimit. Besoj që mund të ketë edhe raste tjera mirë, por nuk e kemi informatën. Komiteti Olimpik, ne kemi bisedu në vazhdimsi me disa partnerë të mundshëm, do të thoja, që realisht kanë qenë duke e prit miratimin e kësaj rregullores. Me njerë që ka nënshkruar ministri, ne i kemi informu, ja u kemi dërgu draftin, edhe tash po presim përgjigjet prej tyre. Ne si Komitet Olimpik do t'i marrim edhe disa veprime, jo veç për Komitetin Olimpik, por realisht për gjithë sportin në Kosovë. Kemi mendu që t'i organizojmë takime në gjitha komunat e Kosovës, në sallat e kuvendeve komunale, ku do t'i ftojmë gjitha bizneset e asaj komune. Do t'a bëni promovimin e ligjit? Gjitha klubet e se cilës komun, dhe do të mundohem t'ja usqarojmë, t'i promovojmë para sponsorëve, t'ju tregojmë për benefitet që do t'i kenë sponsorët nëse bën pjesë e klubit, dhe jemi të sigurt që kjo do t'a jap efektin e vet. Është shumë rëndësi të bartën detaje se çka përfshin edhe mënyra sponsorizimit, cilat do të jenë përfitimet e sakta, nga që komuniteti i biznesit mbase nuk i ka të gjitha informatat.
shumë e vërtet. Nuk i kanë gjitha informatat, edhe janë një pjesë e madhe e komunitetit biznesit që fare nuk ju ka interesu sporti, nuk ju morë me sport, i kanë pas punë të veta, profete kanë ditë që nuk kanë nëse investojnë në sport, për kontrazi e kanë ditë për shembujve tjerë që kanë veç humbje, ato thjesht ata nuk ju morë me sport edhe me mbështjetit sportit. A ka burokraci tepër për të aplikuar një sponsor? Realisht, sa i përket sponsorëve nuk do të kenë burokraci. Mirë, për sa i përket përfituesve të sponsorimit. Sponsorit i mjafton të afrohet, apo? Sponsori i mjafton të afrohet të një klub, të një sportist, të federata ose të Komiteti Olimpik i Kosovës, ndërsa pjesën e burokracisë, dokumentacionit, të procedurave për aprovim, deri të marrja e aprovimit prej Ministrisë edhe Komisionit Ministrisë edhe dërgimin administratë tatimore janë komplet pjesë e përfituesit të sponsorizimit. Kështu që është mendu edhe në këtë pikë për i grupit punus kër është hartu rregulloria që mos t'ja vështërsojmë aty në ardhjen të sporti, mirë po t'ja u letojmë procedura atyre, ndërsa procedurat edhe burokracinë t'a bartim ne si komuniteti sportit. Zoti Hoxha, keni menduar për këtë që sa më shpejt të procedohen rastet të mos ketë zhagitje 1 muaj, 2 muaj, janë shumë të mëdhenj për sportin brenda një periudhe një vjeçare, për secilin prej klubeve, secilin prej sportistëve apo federatave? Pas aktit të nënshkrimit të kësaj rregullore, Ministri Gashi ka caktuar një grup të veçantë punos, i cili në bashk koordinim me federatat, Komitetin Olimpik, do filloj një program të promovimit të kësaj rregullore dhe ligjit për sponsorizime. E përmendi zoti Haxhiu edhe takimet të cilat do zhvillohen nëpër komunat gjetse, por edhe sensibilizimi përmes mënyrave dhe formave tjera, qofshin ato debateve, qofshin ato lancimit të përmes rrjeteve sociale, që sa më tepër të njoftohen të gjitha bizneset për benefitet të cilat ju krijon ligji për sponsorizimet. Haruam ta cekim që është 30% e tatimit në vitim. Sigurisht që vlera e cila sponsorizohet ekipi, klubi apo sportisti, 30% i atij sponsorizimi do thotë ka mundësi biznesi që të... Po do të cekot 30% si i tatimit në fitim brenda një viti, apo? 30% i tatimit fitim gjatë vitit, ndërkaq për sferën e kulturës dhe rinisë është nga 20% i gjithë kësaj vlere. Në bazë të raporteve për vitin 2017, diku rreth 75 milion janë paguar në emër të tatimeve, prej tyre nëse e llogarisim këtë 20-21 milion i bie të jenë të dedikuar nëse gjithë ata që kanë paguar tatim orientohen ka sporti. Maksimumi do të jetë 20-21 milion që do të orientohen në sport. Do ta shkarkoj kjo ministrinë? Sigurisht që kjo vlerë rreth 20 milion euro e cila do të orientohet me gjatë këtij viti dhe viteve pasuese në sponsorizimin e sportit, por edhe fushave tjera rinisë dhe kulturës, do jetë një lehtësi jashtëzakonisht e madhe për Ministrinë e Kulturës që buxhetin për investime kapitale dhe subvencione të shqyqoj mundësitë në të ardhmen që të i orientoj në përmirësimin e infrastrukturës fizike të sportit. Jemi në dëshmitar gjithë që gjendja e infrastrukturës sportive nuk është në nivelin e kënaqshëm, andaj me antarësimin e sportit në mekanizma të ndryshëm kërkohen edhe kritere dhe standarde të reja të qoftë të ndërtimit të stadiumeve, qoftë të ndërtimit të palestrave, qoftë të krijimit të një infrastrukture të përshtatshme ku klubet, sportistët, federatat dhe Komiteti Olimpik do kenë mundësi më të mirë që të krijojnë aktivitetet e tyre sportive dhe nga vlera prej 16 milion eurove që nga në vitin 2018 ka të parapara në buxhetin për këtë vit në investime kapitale, sigurisht që do të shihen mundësi që me rishikim të buxhetit të rritet buxheti në përmirësimin e infrastrukturës sportive. Subvencionet do të tërhiqet ministria nga subvencionet gradualisht? Jo, nuk do të thoja, tani për tani është herët flitet për zbritjen e vlerës së subvencioneve, pa rezultatet e para të kësaj rregullore që pa e marrë inputin nga të gjithë federatat, klubet dhe sportistët. Sa do të zgjasë faza testuese?
Mendoj që viti 2018 duhet të ishte vit i një testi në emër të testimit, në emër të testimit, ku do të shihen rezultatet. Unë jam i bindur dhe kolegët besoj që e potencuan edhe më herët që qysh në ditët dhe në muajt e ardhshëm do të shihen rezultatet e para. E than edhe parafolësit që tani më ka vetëm biznese që janë ofruar klubeve që të mbështesin financiarisht klubet dhe sportistët, dhe sigurisht në vitin e ardhshëm do të shihen mundësitë që subvencionimi i sporteve ndoshta të bjerë nga kjo vlerë dhe ajo vlerë të dedikohet për investime kapitale, sigurisht për ndërtimin e terreneve dhe hapësirave sportive. Jemi dëshmitar që ky vit përveç përmirësimit të sferës ligjore që ne po bëjmë, kemi, e thash edhe në fillim, kemi 22 akte nënligjore të parapara me planin legislativ për vitin 2018 dhe prej këtyre 22 akteve janë edhe 2 akte nënligjore të cilat shkojnë drejt për së drejti në përmirësimin e sferës ligjore për sportin. Mund të përmendim koncept dokumentin për menaxhimin e objekteve sportive që është në planin legislativ tonin, pastaj mund të përmendim edhe strategjinë kombëtare për sport, i cila është e parapar në planin legislativ për vitin 2018. Kjo është pjesa e rregullimit të sferës ligjore për sportin. Sigurisht kjo do të jetë edhe në lidhje me kokun, me që edhe kokut i intereson strategjia kombëtare në. Por sigurisht duhet potencoj edhe faktin që ky vit, viti 2018, për Ministrinë e Kulturës dhe për të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës, për kundër sukseseve të mëdha që po arrihen në sferën legislative, ne do fillojmë edhe ndërtimin e stadiumit parë kombëtar në Republikën e Kosovës. Tani më kemi bërë hapa të duhur me marrjen e vendimit në qeveri për caktimin e lokacionit për ndërtimin e stadiumit kombëtar. Janë duke u zhvilluar negociatat, jemi në fazën finale të të negociatave për gjetjen e financimit nga shteti hungares për ndërtimin e stadiumit kombëtar në Drenas. Sigurisht që brenda pak ditësh do zhvillojmë edhe një takim tjetër me shtetin e Republikës së Turqisë, ku pas takimit të vitit fundit kemi marrë garanci dhe premtime që do ta financojnë edhe stadiumin e dytë kombëtar në shtetin e Fole për dy stadiume për Qendrën Nacionale të Judos, që kemi çfarë do bëhet. Me që ka patur, se cili prej sporteve e ka kërkuar pjesën e vet. Sportet e palestrës kërkojnë palestra, stadiume po flasim tashme sa kohë, për judon është bërë diçka po. Unë vura theksin pak më shumë tek sporti futbollit, meqense se kemi të bëjmë me investime shumë të larta financiare, ndërkaq në buxhetin e vitit, në projekt buxhetin e vitit 2018 kemi të parapar edhe hapësirat për sportin e judos në pej dhe në shumë projekte tjera të cilat do zhvillohen gjatë këtij viti. Mund ta potencoj edhe faktin tjetër që Ministria e Kulturës këtë vit futet me një riorganizim të mirëfillt të mbështetjes financiare për të gjitha kategorisë sportive. Në të kaluar jemi dëshmitar që me kryesëja i ka ngelur borxh shumë sportistëve dhe shumë federatave në pamundësi për të shlyer ato borxhe. Ministri Gashi ka treguar një kujdes të veçantë në fund vitin e kaluar, duke i shlyer pothuajse të gjitha obligimet financiare të cilat i kemi pasur ndaj sportistëve dhe federatave. Ka mbetur vetëm 3 mujore i fundit në disa federata pa Të është shumë pak i papaguar dhe pjesa dërmuese e obligimeve janë kryer. Sigurisht që në vitin 2018 pagesat për subvencionimin e sporteve do të bëhen me kohë dhe do jepen mundësi pastaj federatave dhe klubeve sportive që me që hyret e infrastruktura nga ligji për sponsorizim, a përfitojmë edhe tyra, vjen një sponsor, thotë unë s'dua të jap para për mallra, shërbime apo forma tjera apo për paga lojtarëve, po dua ma caktoni një objekt ku dua unë të investoj. Do t'i llogaritet ai sponsorizim në bazë ligjit? Tani për tani ligji aktual nuk e qartëson këtë çështjen e saktë se si do të shkojë, mirë po ne si kabinet i ministrit jemi duke u përkushtuar që përmes takimeve të shumta që po i zhvillojmë me Federatën e Sportit, por edhe me Komitetin Olimpik të shohim mundësi që përmes kredive të buta
të sigurojmë buxhet të mjaftueshëm për të përfunduar, për të filluar në fakt ndërtimin e një infrastrukture sportive moderne dhe me ndërtimin e 2 stadiumeve kombëtare që do të fillojnë të ndërtohen gjatë këtij viti, besoj që do jemi një hap tepër para në përmirësimin e infrastrukturës fizike për futbollin në radhë të parë, por pa i anashkaluar të gjitha sportet tjera, të cilat tregojnë rezultate dhe ne mburremi si shtet të Republikës Kosovës, mburremi si qytetar të Republikës Kosovës me rezultatet që po arrin ata. Padyshim. Toni, do të jetë një mundësi e mirë posaçërisht për komunitetin e sporteve individuale, që edhe sportistët në baza individuale të përfitojnë nga ligji për sponsorizim. Ndoshta mund të ndihen të diskriminuar në këtë rast sportet ekipore, me që individët nuk mund të përfitojnë nga sponsorizimi. Një pyetje që do të ndëlidhe sigurisht me zotin Haxhia i pak më vonë. Shihni si mundësi që direkt Majlinda si individ, jo klubi juaj apo reprezentacioni të përfitojnë nga sponsorët, Majlinda, Distria, Nora, Akili e të tjerët? Po faktikisht isha ndërlidh pak me Samirin rreth subvencionimi federatave, po më duket ka shku në nivel dun. Pagesat dhe problemet me pagesa ka pak na përcjellin gjithmonë me vonesa, po në parim shumica kryhen. Është ka aty ka pak papërgjegjësi edhe nëpër federata, mënyra se si shpenzohen mjetet. Pikrisht kjo kategorizimi ndoshta do t'i filtroj pak këto probleme dhe besoj që subvencionimet pak a shumë i kanë llastuar federatat sepse kanë patur një fond të projektuar nga ministria dhe unë po mendoj që subvencionimi i federatave do të ekzistojë gjithmonë, pavarësisht favorizimit, pavarësisht këtij ligji që është me të vërtetë i favorshëm, sepse federatat gjithkund botë financohen në radhë parë prej buxhetit shtetit. Mirë po, ajo çka e gëzon komunitetin sportiv në këtë rast është kolapsi i klubeve sportive. Jemi dëshmitar që në shumicën e komunave klubet janë para kolapsit. Në qytetin e Pejës, prej nga vjen një kampione olimpike, klubi futbollit ishte para kolapsit, që tash kanë bënë një kryesi të re, diçka kanë punu pozitivisht. Klubi basketit është i kolapsuar totalisht, bojnë gara me kadet. Handbolli po mban atje edhe judoja. Po unë po e potencoj qytetin e Pejës për shkak se aty jetoj dhe i di situatën më mirë, por po as pak s'është më mirë as Prishtina, as Mitrovica, as Gjakova. Subvencionimi i klubeve nëpër komuna është 30.000 deri 100.000. Kjo është qesharake. Kjo është për gjitha sportet këto janë. Po për krejt sportet, me përjashtim të prizrenit që unë po mendoj që ky ligj për momentin po shihet si shpëtimtar i klubeve dhe i sportistëve individual. Po edhe këtu jo atë shumë i federatave, se federatat nuk mund të angohen se s'kan pas përkraje prej ligji nuk garanton që do ta kemi parajs të nesër më njëherë. Duhet vrapohet pas sponsorëve dhe të binden. Po unë po mendoj që Majlinda si Majlind ka pas sponsor, po jo aq sa duhet për një kampion olimpike. Nuk duhet bëj krahasime, se dalim në rrafsh tjetër. Nuk duhet bëj krahasime mes një kampiones olimpike në Sloveni, sa sponsor ju kanë ofruar asaj mbas medales së artë olimpike e sa ju kanë ofruar Majlindës. Është qesharake edhe është shumë nënçmues, sepse të gjithë trumbetojnë, gëzohen, do të thotë janë krenar me rezultatin. Megjithatë, si duket kjo bota e biznesit është lodh pak, me arsye. Asnjëherë nuk kom pas za për me drejtu kritikan ka njerëz të biznesit, sepse me të vërtet s'kan pas asnjë privilegj. Prej vitit 91 kur është pavarësu sporti i Kosovës e kanë mbajt, ka ekzistu sporti i Kosovës, gjitha sportet, me aq sa ka pas mundësi. Dhe pas luftës tash jemi domethënë 19 vite, po bëhen gati 20 vjet që ka përfunduar lufta. Do thotë ma në fund erë një ligj që i favorizon biznesit. Tash në qoftë se unë ulem karshi një pronarit një biznesit serioz, tash mund të flas me të në konditat barabarta, ajo si deri tash duke e ul kryt, sepse ata s'kan pas kurfar privilegje. Prandaj tash është rasti që klubet edhe sportistët individual të përfitojnë edhe të mbijetojnë. Sepse për ju them sinqerisht, klubet janë në pozitë shumë të shtirë në krejt Kosovë, në gjitha komunat. Mënyra se si mbijetojnë klubet e futbollit dhe të basketbollit, që faktikisht shumica e këtyre klubeve në Kosovë kanë marrë edhe paga, edhe pse ato nuk kanë shku ndoshta në rrjedha se si duhet, por megjithatë kanë marrë paga, gjithmonë kanë qenë të paguar, ndërsa në anën tjetër
në qoftë se për Malinën nga pas sponsor, Nora tashmë ka një sponsor që e ndihmon. Distria s'ka sponsor, është kampione botërore për treja. Akil Gjakova, kampione dyfisht evropiane, është e katërta në ranglistë botërore. Ajo veç e ka një fatkes, që ka në kategori Majlindën që është një sportiste e kalibrit që ka bo histori edhe në sportin botëror. Domethënë është në 5 më të mirat në botë, që se kemi asë një sportist tjetër, në asë një sport. Nuk e ka asë një sponsor. Akili, mandej nuk e di për këtë bokserën që është ndër më të mirat në botë, a ka sponsor apo jo, por nxënësit e mi, do të thotë individualisht, nuk kanë ndonjë sponsorizim serios. Mbase do të jetë momenti tash për t'i bërë edhe thirrje. Majlinda ka pas disa sponsor, po me thonë sponsor jo aq sa e meriton një kampion olimpike. Tash është momenti, tash besoj që me të vërtet bota biznesit do të përqafoj këtë ligj edhe do të investoj, po jo vetëm në sport, edhe në kulturë, edhe në rini. Kemi një rini çnosh, kemi një shpërthim të trinjve në përbot, po shohim se trinjë cilët kanë dalë gjatë kohës luftës ose para luftës, jashtë tashmë janë protagonistë sukseseve të mëdha në sport. Kemi një plejadë të tanë të futbollistëve që janë bo yje në përbot, mandej në botën e muzikës, të artit. Me të vërtet është kënaqësi, prandaj ky ligj unë po besoj që tritë e Kosovës për 4-5 vite, mas largu për 10 vite, do t'i tregojnë botës se çfarë vlera kemi. Jam shumë i sigurt në këto. Zoti Axhia, ju mbetëm bërç për ta specifikuar mënyrën se si mund të përfitojë një sportist në baza individuale që i përfaqëson sportet individuale, por jo edhe një sportist në baza individuale që i përfaqëson sportet ekipore nga sponsorizimi. Po, më thonë të drejtën, grupi punus, që edhe Komiteti Olimpik ka qenë pjesë e grupit punus kur është hartu kjo rregullore, është diskutu gjatë se kush duhet tjetë përfitues të sportistit. A mundet se cili sportist tjetë përfitues i sponsorizimit? Dhe të njihet sponsorizimi në bazë plotësimeve. Të njihet sponsorizimi. Dhe është interes publik që se cili sportist në Kosovë ka drejt më morë sponsorizim edhe të njihet ai sponsorizim. Na kemi ardhur në përfundim se jo, nuk duhet se cilit sportist më dhona e mundësi. Kush do ta ketë drejtën? Drejtën e kanë vetëm sportistët e sporteve individuale, edhe ata që janë pjesë e ekipit kombëtar në atë federat, ose që janë pjesë e ekipit olimpik të Kosovës. Përndryshe tjerë sportistë nuk munden më marë sponsorim, munden më marë sponsorim, por nuk ju nifet si s'lerohen prej pagesave në administratat. Nuk i ka ligji për sponsorizim. Të sportistët e sporteve kolektive është mendu që nuk duhet të bëhen pjesë e kësaj rregullore, arsyeja është e thjeshtë. Ta zom një klub kolektiv, nëse e gjen një sponsor, sponsori dëshiron që ato ta promovojë dhe ta reklamojë i tërë klubi. Dhe nuk mundet që logon e tij një sportist me mbajt, një sportist tjetër mos me mbajt. Qoftë ai edhe një prej sportistëve më të mirë, ta zom që është Dardan Berisha ose dikush tjetër. Është menduar që thjesht nuk është interes publik nëse mbështetet, japet mundësia një sportistit sportit kolektiv. Se në këtë rast, një sportist i sportit kolektiv mundet logon e një sponsorit me bajt në rrugë, edhe mi bërë reklam në rrugë. Por realisht, ai nuk është aktivitet sportiv. Nuk është interes publik. Qështu është mendu, kështu është vendos edhe realisht ka dominu kjo ide edhe është marrë vendimin këtë formë. Regjia, nëse ka gati nenin 6, do të dalemi të neni 6, 7 dhe neni 11, të cilat janë në rregulloren për përcaktimin e kritereve, procedurave dhe formës për vërtetimin e sponsorizimit në fushën e kulturës së rinisë dhe të sportit. Këto nene janë shumë të rëndësishme për donatorët. Ja, neni 6, kriteret e veçanta në fushën e sportit, alinea 1, përfituesi sponsorizimit në fushën e sportit mund të jenë individët që janë regjistruar në klube, shoqata sportive dhe organizata sportive që janë të regjistruara në federata sportive, Komitetin Olimpik të Kosovës, përkatësisht në MKRC. Komiteti Olimpik i Kosovës është përfituesi i lehtësirave të përcaktuara me ligjin për sponsorizim, pastaj federatat sportive të cilat mund të përfitojnë nga lehtësirat e përcaktuara në ligjin për sponsorizime duhet të jenë të licencuara nga MKRC, si dhe të jenë anëtare të kokut.
klubet dhe organizatat sportive të cilat janë të regjistruara në federatat sportive përkatëse dhe të cilat kanë zhvilluar veprimtari së paku 1 vit e më shumë mund të përfitojnë nga ligji për sponsorizim. Edhe sportistët e sporteve individuale të cilat janë antar të ekipeve kombëtare, atë që tha zoti Haxhiej, të Republikës së Kosovës apo ekipit olimpik të Kosovës. Disa prej pikave kyçe për kriteret e veçanta në fushën e sportit. Neni 7 mund të dalim me njerë regjia të neni 7 për të parë dhe aty çfarë thot. Procedura dorëzimit të kërkesës është shumë e rëndësishme kjo për sponsorët potencial që janë të interesuar. Përfituesi i sponsorizimit i drejtohet me kërkesë me shkrim, MKRS për shqyrtimin dhe vërtetimin e sponsorizimit, pasi të jenë të siguruar paraprakisht aprovimet në rastet e 1.1. Sportisti individual siguron aprovimin nga klubi i tij apo i saj nga federata përkatëse. 1.2. Klubi përkatëses siguron aprovimin nga federata përkatëse. 1.3. Federata përkatëse siguron konfirmimin e antarësisë në kokë, sepse pa qenë pjesë e kokut s'mund të përfitosh. Komiteti Olimpik i Kosovës aplikon në mënyrë të drejtë për drejtë në Ministrinë për Kulturën e Sport. Përfituesit e sponsorizimit në fushën e kulturës sipas nenit 4 të kësaj rregullore, kërkesat e tyre i dorëzojnë në MKRS dhe 1.6. Personi fizik apo individi në fushën e rinisë siguron aprovimin nga OJC-ja rinore antares së cilës është apo të mbështes aplikimin e tij apo saj. Këto janë disa prej pikave kryesore të nenit 7. Është shumë e rëndësishme ky zinxhiri i funksionimit se si mbase duhet sqaruar edhe zoti Hoxha, do të jetë një koordinim mes nivelit të sportistit, klubit, federatës që është pjesë, Komiteti Olimpik e pastaj edhe deri te ministria. Realisht po. Nga ministria pastaj është komisioni që merret me verifikimin. Do ta sqarojmë edhe çështën e komisionit, kush e përbën. Është mendu që t'ju pamundsohet përmes kësaj rregullorie që të ketë edhe keqpërdorime. Realisht fokusi kryesor i gjithë grupit punuesve të hetimit të rregullore ka qenë pikërisht kjo temë. A ka mekanizma të mjaftueshëm për ta ndalur shpërlarjen e parave? Mendoj që ka mekanizma të mjaftueshëm sepse edhe ligji është i tillë që e pamundson në formë shpërlarjen e parave, mirë po edhe me rregullore ne kemi marrë disa veprime dhe kemi trajtuar disa çështje që është e pamundshme thuja që të bëhen keqpërdorime. Ta zom rrezikun kryesor që ne kemi pa që mundën të bëhen shpërlarjet parave kanë qenë pikërisht sportistët individual. Afrika kryesore e grupit ka qenë se nëse ju lihet mundësia sponsorit ta mbështesë secilin sportist, mund të ketë marrëveshjen mes sportistit edhe biznesit që të bëhet shpërlarje parave, një pjesë të atyre parave të merr sportisti, ndërsa pjesa tjetër t'i kthehet prapë. Mirë, po ai duhet të raportojë për ato para. Mirë, po tash ka kompone se po të ndërhyj, tas mos të bëjmë. Po, pa problem. Pak bashkëbisedojmë. Ajo që ka kumpo në këto nene është çështja shumë serioze. T'ju them drejtën, ligji është shumë i favorshëm dhe na duhet me luftu kundër mundësisë për me pas keqpërdorime. Se në atë rast po i damtojmë shumë sportistat. Ajo që e kisha plotësu shocin këtu që më ka pëlqyer mas shumti të sportistët individual është se mjetet derdhen në federat. Po. Domethënë federata bart përgjithësim pastaj. Patjetër. Do të thotë mjetet derdhen në federat dhe në asnjë rast, në qoftë se një sportist individual apo edhe një klub nuk procedon me rrjedhjen e paras se ku ka shku, çysh janë shpenzu me faktura, me mënyrë të rregullt se si bëhet edhe mbi 10.000 euro aty është cek që duhet të ketë edhe auditim. Do të thotë këto me të vërtet më kanë jap shpresë se ky ligj do të mbijetojë, do të ekzistojë, sepse në rast të keqpërdorimit, ju them sinqerisht, edhe Ministria Financave edhe RTK-ja nuk kanë qenë fort dashamir që ky ligj të ecë tutje. Kanë ekzistuar. Na komuniteti i sportit edhe ministri edhe qeveria, Komiteti Olimpik bashkarisht kemi luftu që të ndodh, prandaj po ju them sinqerisht këto që i kumpan, këto nene që i lexove 6 edhe 7, po edhe neni 11. Po do të flasim pastaj. Po ju them sinqerisht japin shpresë që ky ligj do të mbijetojë edhe që djersa e sportistëve edhe gjithë aty në njerëzve që punojnë në sport do të shpaguhet në mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj jam veç deshta me ndërhy për një arsye, jam shumë faleminderues gjithë atyre që kanë punuar. Nuk e di saktësisht kush ka qenë grup punues, ju them sinqerisht dias as konkret emra konkret, por me të vërtetë është bën një punë shumë serioze edhe kjo le shpresë që me të vërtetë sponsorët do të jenë serioz, karshi investimeve në sport,
por njëkohësisht sportistët këtu janë lidhë me klubin, me federatën, me komitetin olimpik, e mandej gjithë së bashku në një komision i formuar prej qeverisë, një zinxhir i tonë i sigurisë për evitimin e matrapazëve në sport edhe keq përdorimit të mjeteve që do të vinë nga sponsorët. Pas gjithë këtij zinxhiri, këtyre hallkave, nga aplikimi deri te arritja e lëndës në MKRS, është komisioni. Kush e përbën? Në përputhje me zbatimin e kësaj rregullore, në enitet i kësaj rregullore apo këtij akti normativ, parashë themelimin e një komisioni në kuadër të Ministrisë së Kulturës së Njësë Sportive, komision të cilin e themelon ministri me 2 anëtar të përhershëm, që janë një nga zyra ligjore, nga Departamenti i Zyrës Ligjore në kuadër të Ministrisë së Kulturës, një tjetër është nga Departamenti i Financave dhe 3 anëtar tjerë janë nga departamente varësisht nga fusha cila vjen kërkesa. Do thotë ky është një mekanizëm kontrolli të thoja, i cili ka për qëllim që të bëj kontrollimin, vlerësimin dhe seleksionimin e dokumentacionit i cili vjen nga përfituesi i donacionit. Edhe kryesuesi i grupit do të jetë njëri prej këtyre 2 anëtarëve të përhershëm. Po, këta 2 anëtarë të përhershëm, të cilët themelohen nga ana që vendosen nga ana e ministrit, do jenë anëtarë të përhershëm këtij grupi, këtij komisioni i cili trajton, vlerëson dhe seleksionon të gjitha kërkesat e adresuara në Ministrinë e Kulturës. Thotë është një mekanizëm goxha strikt i cili kontrollon mirë se çka mund të kaloj tutje dhe çka jo. Regjia mund të na japë edhe nenin 11, do të ndalemi pak edhe te neni 11 i cili flet për formën e vërtetimit të sponsorizimit, për atë që edhe zoti Argjia i Hoxha dhe Kuka folën pak më herët. Neni 11 thot vërtetimin për përcaktimin e interesit publik për qëllim të realizimit të drejtave të palëve për sponsorizim dhe i cili do të procedohet në ATK nga palët përfituese prej sponsorizimit duhet të përmbajë shënimet vijuese, logon dhe titullin zyrtar të institucionit që e lëshon vërtetimin, numrin e protokollit, data e aprovimit të kërkesës së palës, të dhënat personale të sponsorizuesit, emri, titulli i biznesit, numri fiskal, adresa, telefoni e të tjera, të dhënat personale të përfituesit në këtë rast të klubit, federatës apo sportistit, organizata, numri fiskal, adresa, telefoni, të dhënat personale të shfrytëzuesit të fundit, përshkrimi i qëllimit të sponsorizimit dhe gjithashtu do të ketë edhe shumën e sponsorizimit të parapar me kontrat, pra parashit të lidhet edhe kontrat. Kjo kontrat do të kontrollohet nga notarët, nga nëse shkelet në raste si do të gjendet zgjidhja nëse shkelet kontrata mes një sponsorizuesi apo të rriqet sponsorizuesi nga ato detyrimet që i ka patur. Realisht është menduar që a duhet të notarizohet kjo kontratë apo jo. Kemi pasi problem që nëse notarizohet ngarkohen shumë edhe me këtë pjesë, edhe në fund është vendosur që fare mos notarizohet kontrata, mirë po kontrata mund të shkruhet për 2 palëve, palës së sponsorizimit edhe përfituesit sponsorizimit, voloset, nënshkruhet edhe si e tillë pranohet nga komisioni për verifikim. Palët janë të obligume me respektu, sepse janë një sër çështjesh tjera, më pas që duhet me argumentu ato që e thamë më herët formën se qysh janë shpenzu ato mjete, ku janë shpenzu, ta zonë të sportisti, nëse flasim, tu e një tregoj, sportisti si individ nuk mundet më përfitu direkt, po duhet gjitha mjetet mi përfitu për mes federatës, i kalojnë edhe të sportisti. Tash, se cila federate ka obligim që ta bëj raportin auditimit. Edhe në momentin që ata kanë obligim, duhet konkretisht, sakt, duhet mja kërku sportistit mënyrën se si i kanë shpenzu mjetet e sponsorimit në marrëveshje tu bazun kontratën që e kanë nënshkruar. Për se cilin pikë, duhet mja dëshmu edhe me fatura, për të vetëm në arsye sepse federata nëse nuk e bën ato, atëherë del keq në raport auditimit. Edhe raporti auditimit, federatën e penalizon kur të shkon në komision të ministrisë, sepse për me thith fonde tjera. Ministria nëse se ka raportin auditimit në rregull, i thot prej këtij viti ti s'mundesh më qenë përfituesi sponsorizimit. Apo edhe subvencioneve nga ministria. Realisht, jo, kjo s'ka të bëjë me subvencion. Normal, raporti auditimit
edhe ashtu nëse s'është në rregull ministria si jap subvencione. Mirë, po nëse flasim për këtë rast, më thënë nëse nuk e ka raportin auditorit në rregull, atëherë komisioni për verifikim i thotë që ti s'mundesh më qenë pjesë e përfitimit këtë vit. Faturën e këtij ligji a do ta paguajë shteti apo ekziston prapë mundësia që këto parat t'i kthehen shtetit nëse organizohen klubet në nivelin? Nëse klubet paguajnë kontributet prapë në një farë forme do të shkojnë në arkën e shtetit e kësaj. Mendoj që kjo çështje është menduar mjaft mirë nga gjitha aktorët të cilët janë të involvuar në këtë proces, qoftë nga Ministria e Financave përmes ATK-s, qoftë nga Ministria e Kulturës, por edhe Komiteti Olimpik, Federatat dhe klubet sportive. Dhe qëllimi i këtij ligjit për sponsorizimin dhe rregullores është që fillimisht të fuqizoj sportin dhe njëkohësisht të arrijë edhe objektivin tjetër, të fuqizoj edhe biznesin. Fuqizimi i biznesit vije përmes marketingut, i cili orienton në sport dhe ne jemi dëshmitarë gjithë se mënyra më e mirë të bërit marketing, këtë e thojnë edhe ekspertët e marketingut, është përmes sportit, se populariteti i sportit është jashtëzakonisht i lartë, qoftë edhe në vendet e ndryshme të botës, por jashtëzakonisht edhe te ne në Kosovë, dhe sigurisht që shteti dhe qeveria e Republikës Kosovës me këtë ligj ka arrir disa caqe, dhe thotë mbështetja, fuqizimi i sportit, ndikimi drejt për drejt të rinia dhe fuqizimi i biznesit përmes procedurave lehtësuese dhe kritereve lehtësuese që i parasheh kjo rregullore dhe fuqizimi i tij. Dhe ne dimë që zhvillimi ekonomik i vendit vije si rrjedhoj e zhvillimit të biznesit dhe zhvillimi i biznesit bëhet përmes reklamës, marketingut, dhe kjo sigurisht që do ndikoj edhe në rritjen e cilësisë së prodhimit në vend përmes reklamës së duhur dhe shitjes së duhur të produktit. Andaj mendoj, dhe kjo është edhe analizuar nga ana e ekspertëve të fushës, të cilët e kanë draftuar fillimisht ligjin, pastaj edhe rregulloren, që nuk do të ketë ndikime të drejtë për drejta në zvoglim buxhetit, përkundrazi do të nxjisë zhvillimin ekonomik në vend, por edhe zhvillimin e sportit. Familja Kuka është një prej shembeve edhe në rastin e familjeve, bizneseve familjare të cilat kanë kontribuar, kemi edhe në sporte të tjera shembuj të tillë. A pritni që rastet të tilla të shtohen në të ardhmen duke u motivuar pikërisht nga ligji për sponsorizime? Po patjetër, them drejtën, ne fillimisht kemi ndërtu një palestër, prej cilës palestër kanë dalë shumë sportistë, e kemi bë prej dashurisë që kemi për sportin e judos, por ka edhe shumë njerëz që me të vërtetë kanë ndihmuar sportin, e potencova më herët prej vitit 1991, ka njerëz që kanë jep mjetën e për klubet ndryshme aq shumë sa që janë shumë marramendse, edhe nuk kanë përfituar asgjë përveç dëshirës që kanë pasur, po mendoj që ky ligj tash na çet një plan tjetër, edhe ai vllau ynë i madh që vjen prej botës biznesit, këto vitet e fundit pak me matë të lashë ka investuar në sport, por tash ai pagun shumë serioze në tatim fitim, kështu që tash jepet mundësia në mënyrë të lehtëshme që edhe ta ndihmoj sportin, por edhe njëkohësisht të ketë përfitime, do të thotë lehtësira tatimore. Jam i sigurt që me këto mekanizmat e sigurisë për mos të ndodhë kësaj sporti do të ecë shumë përpara, ceka më herët klubet edhe individet, ose më thonë sportistët në sporte individuale kanë qenë pak më diskriminuar, përderisa federatat edhe komiteti kanë mbijetuar fal subvencioneve të ministrisë, por kjo ana tjetër e ka pas më vështirë. Besoj që shumë biznese do të kyqen tash, sidomos ato biznese të cilët paguajnë shumë tatim në fitim, sepse përveç ndihmës në sport ata do të kenë edhe përfitime të veta, sepse faktikisht ato mjete në vend se ti marr shteti ose administrata tatimore, ato mjete jepen ndonjë klubi, ndonjë sportisti, në anën tjetër përfitohet nga marketingu, që është dihet këto kompanitë e mëdha sa shumë shpenzojnë për marketing, kur të ketë parasysh që do të kenë lehtësira, unë po besoj që nuk do të hezitojnë
sportet popularizume do të përfitojnë ma shumë, po besoj që... Edhe sportistët e popularizuar. Po, edhe sportistët cilët kanë arrit një nivel Se cili sponsor ka interesin që pjesë e brendit të vetë ftyrë reklamuese të jetë Majlinda Kelmendi? Do ta shfrytëzoj investimin në judo që të garantoj që Dritoni do t'ja jap dritën e gjelbër ta lejoj Majlindën. Po shpresoj që kjo do të ndodhë, jo vetëm për Majlindën, por për gjithë sportistët tjerë cilët kanë vlerë, sepse me investimin në sport ne po ndërtojmë një rini çnosh. Sporti është një prej atyre shtyllave të shoqërisë cilat me të vërtet kanë nevojë me u shty përpara, sepse në këto 2-3 vitet e fundit po shihet që shumë ma pak rini është në sport. Ky ligj do të gjenerojë edhe vende të punës, sepse me vetë rrjedhën e rregull të paras në për klube tash do të ndërtohen njerëz administrator, cilët do të duhet merren me administratën në mënyrë serioze. Pikërisht këtu desha të den. Ne kemi një numër të madh të klubeve që varen nga 1 ose 2 individ. Ja, ai i njëjti është sekretar, arkatar, trajner e të tjera. Shumë e vërtetë, edhe kjo ndoshta do të mundsoj që çdo klub serioz, pavarësisht ndoshta edhe në sporte të vogla, të ashtu quajtura, do të jetë e pamundur që klubet të funksionojnë tani me pa një administrator i cili do të paguhet. Kështu që ky ligj me vetë faktin gjitha klubet që do të përfitojnë nga sponsorizimi, unë po besoj që aty do të rritet numri nëse ka të punësuar, do të rritet numri të punësuarve, e në ato në cilat ka pas punë vullnetare, unë po besoj që spaku një njeri do të punësohet në secilin klub, që kjo gjithmonë po jep do të thotë sinjale pozitive në shumë drejtime. Klubet, a duhet të shndrohen në shoqëri aksionare, në shoqëri me përgjegjësi të kufizuara, apo mjafton të jenë OJQ për të përfituar nga ky ligj? Një pyetje për të dy. Unë desha mu lidh me ato që thatë tuani fillimisht. Kjo rregullore e ka parapo aq mirë sa që gjitha klubet do të disiplinohen aq shumë sa ta shëtutje nuk do të ketë mundësi që t'i kenë 1, 2, 10, 20 punëtor në klubet e tyre e që s'janë deklaru. Nuk janë futun në sistem, pagat herë ju hapen, herë nuk ju hapen. Kontributet ashtu. Kontributet nuk paguhen e shumë gjona tjera. Tash nëse morrim analizojmë sportet e mëdha, siç janë futbolli, basketbolli, handball, volejball, edhe disa sporte më masovike, nuk e kanë veç 1, 2, 3 punëtor që i kanë brenda në për klube. Ata kanë shumë ma shumë. Po ata kalojnë edhe për një filter tjetër. Ata nuk mund të marrin pjesë në Kupa Evropiane nëse se kanë auditimin edhe forma tjera të rregulluara më herët. Përveç kritereve të Federatën e kupës. futbollit tash ka hy. Edhe volejbolli ashtu një. Secili klub duhet me bë auditimin e klubeve, pavarësisht saj rregullori. Mirë po, ajo që është me rëndësi se tash e tutje gjitha klubet në Kosovë do të futen në sistem, do t'i kenë edhe me letra, do të bëhen tamam klube për një me. Edhe kjo do të kontribuoj shumë edhe në ato që thatë tuani, edhe në krijimin e vendeve të reja të punës, edhe deklarimin e aty në vendeve, edhe pagesën e kontributeve për secili. Sa i përket klubeve, duhet të diskutohet kjo çështje. Unë mendoj që më mirë i shkon të kalohet një formë tjetër dhe mos mbeten si OJQ. Në Kosovë gjitha thuja janë OJQ me përjashtime të vogla. OJQ janë federatat, OJQ është Komiteti Olimpik i Kosovës. Mendoj që nuk është në rregull që të vazhdohet edhe të mbetet si e tillë, duhet të gjitet një formë të paktën për federatat edhe Komitetin Olimpik dhe të mos mbeten si organizata jo qeveritare. Klubet e futbollit, sidomos ato ku interesi edhe shpenzimet, investimet janë më të mëdha, gjitha syt shumica prej tyre i kanë të drejtuara nga komunat, që normalisht i bie të dëmtohen sportet tjera më të vogla, nëse sponsorët shndrohet në shoqëri aksionare apo ndjekin rastin e Prishtinës, ku po ndoqëm edhe më herët prononcimin e zotit Ajupi, sigurisht mund të pretendohet edhe afrimi sponsorëve edhe komunikim më i lehtë në këtë aspekt. Realisht po. Unë mendoj që në këtë garë tash që do të bëhet për thithjen e sponsorëve, një rol të jashtëzakonshëm munden me dhënë kryetarët e komunave.
nëse kryetarët e komunave e marrin seriozisht çështjen e rregulluarës së sponsorizimit, ata mundën ta dhon kontributin e jashtëzakonshëm komunën e tyre. Po e marr si shembull i thjesht. Kryetari i komunës mundet me i thirr gjitha bizneset e komunës. Nuk ka kryetar të komunës që nuk i shkojnë në një takim të përbashkët bizneset e asaj komune që deklarojnë tatim fitim, që nuk i shkojnë një takim. Edhe secili kryetar i komunës veç atë don, në këtë rast mundet me bë gjitha bizneset e komunës vet pjesë e sponsorizimit për sport. Dhe të orientoj ta liroj komunën nga bara financiare. Po flas për veti, ti shakon kryetari i komunës, besën për javë që kur t'i shbon një javë, i kisha mbledh këtë bizneset edhe veç i kisha pyet, tregom cilin klub don me marr ti, cilin ti. Se nuk e kisha pyet atë don, po veç tregom cilin. Përndryshe, nëse se bën çto, realisht mbështetje prej komunës nuk do të kesh. Me këtë rregulluar, aq është e favorshme për vetë bizneset, unë nuk e di nëse një biznes që deklaron tatim fitim që nuk dëshiron mu bë pjesë e sponsorizimit një klubit ose një federate ose komitetit olimpik. Unë kisha prit edhe jam entuziast që pas gjitha këtyre debateve që po organizohen, pas promovimit që do t'i bëhet edhe prej komitetit olimpik edhe ministrisë në për gjitha komuna, unë pres që sponsorët më prit në radhë, bizneset më prit në radhë për me marr klubet edhe më ndihmu klubet. Nëse asgjë tjetër reklamën do ta kem pa para, në emër të atij 30%. Tuani e përmendni tepër mirë. Sot te në Kosovë klubet janë të rrezikuar me mushu. Me këtë rregullore është gjynan një klub nëse ndodh edhe shuhet kur kanë mundësi secili prej bizneseve në komunën e vet me bën një punë, me ndihmu klubit, me ndihmu sportit, më ecë përpara, realisht ai nuk e bën atë investim për veti, po bën investimin për fëmijët e vet, po të njëjtën kohë edhe për klubet tash nuk do të shuhen për mungesë financave, mund të shuhen për mungesë të organizimit apo mungesë të iniciativave, sepse do të ishte qesharake, shtrohet pyetja çfarë duhet të bëjë shteti më tepër për të mbajtur klubet. Për dalur te një temë tjetër që do të flasim për kategorizimin e sporteve, do të ndërlidhet kjo edhe me buxhetin e ministrisë se do të ndahet në të ardhmen për secilin sport, por do të lidhet sigurisht mbas kategorizimit, do të joshën sponsorët të shohin se kush është më i organizuar, kush është sporti më masovik apo sporti më i suksesshëm. Gjithsesi, për ta filluar temën e kategorizimit të sporteve, ndjekim kronikën në vazhdim e cila do të flasë lidhur me rregullorën për kategorizim, si është pritur ajo dhe çfarë puna po bën një komision i ngritur nga Komiteti Olimpik i Kosovës, i cili tash e gati më tepër se një javë ka filluar punën dhe po shqyrton secilën prej dosjeve të arritura nga federatat. Më 9 shkurt 2017, Ministri i Artërshëm për Kulturin e Sport Kujtim Shala kishte nënshkruar rregullorën për kategorizimin e sporteve. Fillimisht pas kalimit të rregullorës për kategorizim të sportistëve dhe trajnerëve, tashmë ishte hapur mundësia për të bërë hapin tjetër dhe final në këtë aspekt për kategorizimin e sporteve. Sipas kësaj rregulloreje, çdo vit do të bëhet vlerësimi i performancës dhe formave tjera të përcaktuara në dokumentin për aplikim, përmes së cilit sportet do të ndahen në 4 kategori. Ky dokument normativ përcakton rregullat, kriteret dhe procedurat për kategorizimin e sporteve dhe sportistëve në Republikën e Kosovës, të cilat do të bazohen në cilësi dhe rezultate të arritura në garat ndërkombëtare. Në bazë të rregullores, sportet kategorizohen në 4 grupe, të ndara nga shkronja A deri në shkronjën D, dhe në këto grupe përfshihen federatat në bazë të grumbullimit të pikëve. Grupi A ngërthen në vete federatat që kanë më shumë se 70 pikë. Grupi B, federatat që arrin të grumbullojnë 50 deri në 69 prej 99 pikë. Në grupin C, hyn federatat që arrin të grumbullojnë 30 deri në 49 prej 99 pikë. Dhe grupi i fundit D i përfshin federatat, të cilat kanë grumbulluar deri në 29 prej 99 pikë.
Piket e fituara, bazuar në rregullore, vlerësohen në antarësimin e federatave kombëtare, në federatat përkatëse ndërkombëtare të njohura në sport akord dhe në lëvizjen olimpike, sipas pjesëmarrjes në kampionate evropiane botërore, në bazë të rezultateve të arritura në garat ndërkombëtare në lojrat olimpike, në kampionatet përkatëse botërore e evropiane, si dhe në rezultatet e arritura nga sportistët e federatave të caktuara në medaljet e fituara nga sportistët e federatave kombëtare. Kriter tjetër për grumbullimin e pikëve është edhe ai i masivitetit, se sa një federat arrin të ketë klube të regjistruara, numrin e sportistëve të regjistruar, duke patur parasysh edhe gjithëpërfshirjen, aspektin gjinor, personat me aftësi të kufizuara dhe kriterin e aftësisë që një federat ka për ngritjen e kapaciteteve. Rregulloria e miratuar tashmë përcakton edhe procedurat për kategorizim, formularin, aplikimin, dokumentacionin, afatet dhe të drejtat për ankesë dhe financim pas kategorizimit. Në këtë aspekt, më shumë se një javë, Komisioni për kategorizim të sporteve në Kosovë është duke shqyrtuar të gjitha lëndët e pranuara për aplikim në këtë proces. Cilat kritere janë marrë për bazë në vlerësimin për kategorizim dhe cila kategori vlerësohet më së shumti? Natyrisht së pari duhet të jenë të antarësuara në Komitetin Olimpik Kombëtar, pastaj në federatat e përkatëse ndërkombëtare, përparësi kanë federatat olimpike, natyrisht që marrin pikë më shumë federatat olimpike me anë të këtij kategorizimi. Pastaj kategoria e parë që vlerësohet më së shumti është rezultati, do të thotë suksesi federatës në garat ndërkombëtare, siç është olimpiada, kampionati botëror, evropian e kështu me radhë, do të thotë deri te kampionati ballkanik. Do të thotë pastaj vazhdon me masivitetin në federata, masivitetin si në gjinin mashkullore ashtu edhe në gjinin femrore, klubet. Pastaj ngritja e kapaciteteve, do të thotë numri trajnerëve, referëve, delegatëve, po ashtu ka dhe kriteret të ndryshme saj përket antidopingu, shembull, anti-huliganizmi, gjona tjera. Do të thotë të gjitha ato të mira që janë për zhvillimin dhe përparimin e ecjen e sportit përpara janë të parapara me këtë kategorizim dhe me këtë formular. Kategorizimi i sportit përmes aktit nënligjor të nënshkruar nga ish-ministri Shala mundson lehtësimin e menaxhimit të sportit në vend dhe shmang paqartësitë eventuale për federatat e sportit. Njëherët, procesi i kategorizimit të sporteve dhe sportistëve i rregulluar përmes kësaj rregullore ka për qëllim të nxjisë bordet ekzekutive të federatave kombëtare të angazhohen në marrjen e veprimeve adekuate duke ndikuar në rritjen e cilësisë së sportistëve dhe masovizimin e sportit. Por cili pritet të jetë rezultati i këtij kategorizimi dhe çka do të përfitojnë federatat kombëtare të ranguara më mirë? Po, sigurisht që me anë të këtij kategorizimi subvencionohen sportet, do të thotë pasi që ne i kategorizojmë, i vlerësojmë, i njëjti dokumentat që janë i dorëzohet Ministrisë për Kulturë dhe Sport dhe është detyrë e Ministrisë që me anë të këtij vlerësimi të vlerësohen federatat sipas kategorizimit, do të thotë federatat ndohen në 4 kategori, do të thotë janë kategori të ndryshme sipas vlerësimit të pikëve që i mbledhin me kriteret e përkatëse dhe varet pastaj sa vlerësohet një pikë prej ministrit. Kategorizimin e sporteve e ka mirëpritur edhe njerëz të sportit dhe të biznesit. Edhe ky kategorizim, dhe më thonë për sportet kolektive, si që janë basketbolli, volejbolli, handbolli, po edhe futbolli, është mirë sepse numri vjuzve tyne kërkon edhe harxime shumë më të mëdha. Sesa sporte, disa sporte tjera që janë po ashtu me rëndësi, mirë po kanë numër të vjuzve më pak edhe nuk mujmë të hinë në kërkesat buxhetit nga MKRS në njëjtën mënyrë, në njëjtën staz. Do të thonë, kjo është ide shumë e mirë, ky kategorizim do të jap rezultate, besoj, edhe do t'i fut edhe në gara tjera, edhe klub sportet e tjera që të kenë viju sa më tepër, edhe të kenë një klasifikim sportistave, trajnerëve, njerëzve që janë punëtorë të sportit e tjerë. Të gjitha federata që janë të regjistruara apo të antarësuara në Komitetin Olimpik të Kosovës kanë aplikuar për kategorizimin e sporteve. Dhe puna juaj do të vazhdojë deri më 31 janar?
Shpresoj që para datës 31 janar ne ta kryjmë punën në Komisionin për verifikimin dhe kategorizimin e sporteve. Është një punë e vështirë, por duhet të kryhet. Tashmë do të dihet qartë se cilat do të jenë federatat që do të kenë tretman prioritar, si në rrafshin financiar edhe në sfera tjera të organizimit nga ana e Komitetit Olimpik të Kosovës dhe Ministrisë për Kulturën e Sport. Dalim të pjesa e dytë e bisedës që pas sponsorizimit do të flasim për kategorizimin e sporteve. Zoti Agjej po punohet në komisionin e tha dhe zoti Kuka që është pjesë edhe bordit ekzekutiv, por edhe këtij komisioni, ju si kryesues i këtij komisioni e pash që keni patur një vëllim të madh të punëve, dosje të mëdha nga sportet olimpike dhe jo olimpike, 36 federata kanë aplikuar të gjitha. Po, realisht kanë aplikuar ashtu siç e thatë të gjitha federatat. Jemi duke punu, jemi pothuajse në përfundim të vlerësimit të dokumentacionit, jo të pikëve. Ndoshta na kanë mbetur edhe 5 federata ose 6 pa verifiku dokumentacionin, a është në rregull gjithçka, dhe më pas fillojmë pjesën e fundit, që është pjesa e poentimit për secilin federat, dhe po shpresojmë që deri me datën 31, ashtu siç e thot edhe rregulloria për kategorizimin e sporteve, ne do ta përfundojmë gjithë procedurën dhe më pas e kalojmë në bordin ekzekutiv të Komitetit Olimpik, i cili e merr vendimin edhe bën rekomandimin te Ministria e Sportit. Dhe më pas ministri me një vendim siç e thot edhe rregulloria do ta përcaktoj vlerën e secilës pikë dhe në bazë asaj këtë vit do të fillohet edhe të bëhet financimi i federatave. Realisht kjo është një formë e re e financimit për sportin e Kosovës, është hera e parë që bëhet në këtë formë, edhe ato fal Ministrisë për Kulturën dhe Sport. Besoj që edhe për ministrinë do të jetë shumë më e lehtë kjo, sepse kategorizimi do të bëhet në bazë të atyre kritereve që janë caktuar dhe qysh më herët do të dihet cila federatë në cilën grup gjendet dhe në bazë asaj tani do të ndahet edhe buxheti për secilën federatë prej ministrie. Zoti Hoxha, ka patur tendenca, por ka patur edhe akuza se në të kaluarën me çështje mitësie është ndarë nganjëherë buxheti për federatat, cilat kanë rrezikuar federatat buxhetin e federatave më serioze, apo janë afruar me buxhet që nuk ka qenë një diskrepancë, nëse mund ta themi. A ju lehtëson juve ky kategorizim, ky bashkëveprim i veprimeve tuaja me kokun, që ta keni edhe ju më të lehtë ta ndani buxhetin për klubet? Absolutisht është e vërtetë që në kuadër të përmirësimit të sferës ligjore, ne si Ministria e Kulturës jemi rreth punës që të bëjmë plotësim ndryshimet e gjithë atyre akteve nënligjore të cilat kanë pasur nevojë për të ndryshuar. Në dhjetor të vitit që lam pas, është bërë plotësim ndryshimi rregullores për kategorizimin e sporteve, gjithsesi nenit 5, dhe në bazë të këtij plotësim ndryshimi të këtij neni të kësaj rregullore, kategorizimi i sporteve bëhet në bazë të rezultateve të arritura në kampionatet evropiane dhe në lojrat olimpike. Do të krijon një lehtësi në kategorizimin e tyre dhe në ndarjen e buxhetit varësisht nga rezultatet të cilat i arrin ata sportet ose sportistët në veçanti. Unë mund të konfirmoj vullnetin dhe gatishmërinë e fuqishëm të ministrit Gashi që në përputhje me kriteret ligjore dhe rregullore të fuqi të vitit 2018 të jetë vit i shembullit të mirë të ndarjes së drejtë varësisht prej sukseseve dhe të arriturave që i sjellin sportet në Republikën e Kosovës dhe trajtimi buxhetor me mbështetje financiare në përputhje me vlerat e buxhetit që i kemi të paraparë për subvencionimin e sportit për vitin 2018 do të jetë jo mbi bazat tjera që ju i potencuat më herët, mirë po duke u respektuar në plotni ligji, legjislacionin fuqi dhe gjitha aktet ligjore që derivojnë nga ligji dhe këto, siç u thanë edhe më parë, janë kriteret të cilat arrin sportistët dhe sportet varësisht nga
të arriturat që i kanë në kampionatet të ndryshme, qofshin evropiane dhe lojrat olimpike. Judoja ka krijuar një standard krejt tjetër në sportin e Kosovës, jo vetëm për brenda klubeve të judos. A do të ripërcaktoj pozitën tashmë më meritore të Federatës së Judos, buxheti që do të ndahet në bazë të kategorizimit, dihet që nëse një prej federatave do të përfitoj nga ky kategorizim, do të jetë Federata Judos, pikërisht në bazë të sukseseve, dhe jo me ju të afrohen federata që kanë aktivitete, 2-3 aktivitete brenda vitit. Po mendoj që ka qenë momenti i fundit që të rregullohet kjo çështje për cilën me 10 herë dhe publikisht jam prononcu, le të ndahen prioritetet e shtetit, po pretendojmë dhe po punojmë që jemi shtet serioz. Mjetet cilat ndahen prej shtetit duhet ndahen në mënyrë të përgjithshme, edhe në mënyrë të përgjithshme të shpenzohen. Federatat sportive të punojnë më seriozisht, klubet punojnë më seriozisht, cilin rezultate, cilin medale, por medalet mirëfillta, tashmë shteti i ka caktuar kriteret se çka është vlerë, çka s'është vlerë, rezultatet çka janë vlerë, çka s'është vlerë, sepse pas luftës ka pas shumë lajthitje, mashtrim të opinionit, ka pas shumë kampiona evropiane botror, kampion botror në sport olimpike e kemi një, edhe s'ka tjetër, edhe në sport olimpike nuk ka pas atë shumë sa është pretendu, sa është trumbetu, kriteri kategorizimit, jo vetëm të sporteve, për dhe të sportistëve dhe trenerve, ka regula, si që ka çdo shtet. Prandaj, unë po besoj që sporti me rezultate ka tregu që është shumë serioz, andaj edhe ndarja e ndihmave për krajës prej shtetit duhet jetë në proporcion me vlera. Jam shumë i lumtur që viti 2018 do të rezultoj me ndarjen e mjeteve ashtu siç meritohet, me aq pikë sa fiton prej Sa ka qenë buxheti vitin e kaluar? Federata Judos vitin e kaluar i ka pas 135.000 euro buxhet. Nuk është buxhet i cili marr parasysh se sa ndahet për sportin në Kosovë, është i vogël, mirë po ka pas federata të cilat as për safërmi nuk kanë rezultate sa judo, e kanë buxhet parafort sa na, disa edhe më shumë. Nuk du të flas tash, por sidomos këto 2 vitet e fundit pak më me sy tjetër është kthyer Federata Judos, por nëse shkojmë mbrapa, diku 10-15 vite më herët, mund t'ju them që Federata Judos gjithmonë ka marrë ndër ato federatat mas pakti subvencione, sepse ne e thatë edhe ju më herët jemi bazu pak me financu vet, kemi pas dashni për këtë sport, por tash është diçka tjetër sepse niveli elitar është shumë i kushtueshëm. Judo nuk vitin e kaluar ka pas 6 garues që kanë fituar medale në kampionate evropiane. Përderisa i krejt sporti i Kosovës e ka vetëm 1 medale për 3 në boks, e judo i ka 6. Domethënë 6 për judo, 1 për krejt sportin e Kosovës. Ndoshta po bona pak jo modest, po megjithatë para opinionit duhet me shpalos, sepse po ka zona që kategorizimi po bëhet për me favorizu judo. Jo, judo ka favorizu veten me rezultate. Kemi medale në art olimpike. Ka krijuar një standard të ri në sportin e Kosovës. Kemi medale në art olimpike, në ciklin olimpik 2012-2016 i kemi 11 medale elitare në sport. 11 medale në kampionate evropiane botërore dhe lojra olimpike. E krejt sporti i Kosovës e ka vetëm 1 në karate. Domethënë Herolin Nishevci është boj 3 në kampionat botëror, edhe nuk ka pas asnjë rezultat tjetër elitar në ciklin olimpik 2012-2016. Prandaj 11 me 1 është për judon, karshi krejt sportit Kosovës, edhe modesti s'ka. Na dojmë investime, sepse unë tash në ekip i kom diku 15 deri 25 garus potencialisht për rezultatet më dha. Shasivari e din, vitin e kaluar lojrat evropiane për trinj, prap 2 judist kanë hyrë mesin e atyre që kanë pas gjasa për medalen e gyjar të Hungarisë. Në lojra evropiane e vetëm një medale ka prej judos. Në lojra olimpike kemi pas 2 norma olimpike, 1 medale ka prej judos. Prandaj me keqardhje, por sporti judos meriton të ketë prioritet në shtetin e Kosovës. Jo dritoni personalisht, sepse për mu me ligjin që është bë për të arritura kulminante me ish ministrin Krasniqi, për mu personalisht, për sportistët kulminant,
është rregullu një ligj jashtëzakonisht i favorshëm, nuk është kjo as pak për mua, por është nëse ne dëshirojmë sport cilësor, atëherë duhet investohet aty ku kemi gjasa. Ligji për kategorizimin sportistëve dhe trajnerëve. Po, unë jam të investohet në sportin e karates, se e kanë dëshmuar që kanë potencial. Boksi po Edhe ashtu. në sportin e boksit ka potencial, edhe le të urnojnë gjitha sportet tjera me cilësi, me rezultate, me medale. Komiteti Olimpik është të bëni punë të mirë. E kom kritiku me 100 herë, por tash po e lavdojnë. Po punon pak më seriozisht, jo pak, shumë më seriozisht, shumë më me kam ngulësi, jo nda sportistët që kanë potencial edhe që s'kan potencial, edhe po më duket që interesi i shtetit është që të prezantohemi densisht në gjitha garat me nivel. Lojrat olimpike do të vinë prapë. I kemi lojrat olimpike dimrore tash, të shohim sa kemi kapacitet në sportet dimrore. Aq sa kemi, ajo do të shihet. Lën lojrat olimpike në Tokyo ku spaku duhet fitohet norma. Sepse në olimpiadat verore norma është jashtëzakonisht e vështirë. E shihni në sportin e karates sa vështirë është me fitu normën. Sinqerisht shumë vështirë. I kanë vetëm 3 kategori ku do të shkojnë edhe ato nga 10 vet. Është diçka jashtëzakonishme, është e tmerrshme me shku në olimpiadë nëpërmes sportit karate, mandej në boks, në judo. Në judo shkojnë vetëm 18 garues më të mirë prej 202 federata. Prandaj është luftë e madhe, edhe le të investohet aty ku meritohet, le të investohet aty ku ka mundësi për prezantim denj. Shteti ynë ka nevojë për imazh pozitiv, për prezantim densisht, e besoj që në disa sporte kjo veç është ka ndodhur. Besoj që në të ardhmen do të kyçen edhe sporte tjera. Jam shumë i sigurt sepse po shihet që tashmë edhe qeveria dhe Komiteti Olimpik, sidomos Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, kogja na kanë vënë siklet me këto ligje të favorshme, me këto mundësi për prosperitet, aq shumë sa që unë edhe pse jam trajneri i kampionës olimpike, po ndihem pak i rezervuar për arsye se tash jemi më të përgjithshëm. Përgjegjësinë e kemi shumë më të madhe, duhet të jemi më të përgjithshëm. Unë në parim jam i përgjithshëm, se gjithmonë shkojnë gara me garues që kanë mundësi të bëjnë rezultat. Nuk kemi zhvillu turizëm. Kur s'kemi shku 7-8 zyrtar në ndonjë garë, 1 ose 2. Zakonisht unë ose ndonjë asistent ndihimi, eventualisht kryetari rrallë 2-3 herë në vit. Kështu që gjithçka ka shku në sport. Prandaj edhe kanë ardhur rezultatet. Po besoj që kjo praktikë ndjeket edhe prej federatave tjera, se e zgjata pak më shumë se që. Zoti Axhej, ti rikujtojmë shikuesit me 4 kategoritë, pastaj do të ndalemi te këto kategori, si do të bëhet vlerësimi më tepër, edhe nëse regjia i ka 4 kategoritë dhe pikët, ti rikujtojmë ato që i përmendëm. Ja, grupi A që i ka për federatat mbi 70 pikë, grupi B 50 deri në 69 presje 9 pikë, 99 pikë, grupi C 30 deri në 49 presje 99 dhe grupi D federatat me numrin më të vogël të pikëve se sa 29 presje 99. Si do të bëhet, cilat janë kriteret? Masoviteti, numri më i madh i klubeve, trajner shumë, licencuar, refer. Kriteri i parë janë rezultatet, masoviteti, statusi i sportit apo i federatës. Është olimpik apo jo? Po. Gjithë përfshirja, ngritja kapacitetit. Këtu janë kriteret bazë, kryesore. Tani, për secilin prej këtyre kritereve kryesore ka nën kritere, vlerësohen, tazon te rezultati, maksimumin e pikëve i merr ai sport që ka marrë një medalje qoftë kampionatin botëror ose në lojrat olimpike. Tazom Federata e Judos e ka medaljen olimpike, ky rezultat do t'i vlej për 4 vite. Një federat që e merr një medalje në kampionatin botëror, ai rezultat do t'i vlej për ashtu siç është parapamjen rregullor. Tema sovjeteti ka të bëj me numrin e përgjithshëm të klubeve, numrin e sportistëve, varësisht prej numrit të klubeve dhe numrit të sportistëve do t'i merr edhe pikët. Tazom, nëse një federat i ka mbi 60 klube, atëherë do ta merr maksimumin e poenave. Pjesa tjetër, sa klube mbi 60 klube maksimumin. Po. Ndërsa mbi 600 sportistë, cila do federat që i ka mbi 600 sportistë, i merr maksimumin e pikëve. Kur është fjallat A ka patur tendencë për raportim të rrajshëm? Ndoshta vitin e parë nuk do të shikoni gjërat me lup. Me thonë të drejtën, imi mundu shumë mi shiku me lup. Shumica e federatave, dokumentacionin që e kanë prunë Komiteti Olimpik nuk ka qenë i gjithë i kompletuar.
dhe nështë ka qenë viti parë dhe imi mundu më bo pak ma tolerant në disa aspekte, ju kemi dhonë ku edhe një herë edhe 2 herë shtjes, ju kemi shkru e-maila, ju kemi kërku që më nëj këthy materialet, më nëj përgadit për herë të 2-3 deri sa i kanë kompletu. Ta zomë një pjesë e federatave kanë pos edhe probleme edhe në deklarim, nuk e kanë kuptu drejt pyetjen, edhe kur e kemë parë na që diçka e kanë, edhe pse sa kanë deklaru ata, na dhe aty imi mundu mi ndimu, i kemi thirë, i kemi pyet, a keni qita, se keni këto, nëse po, apo në sjellni, edhe që dëshmi... Hera parë gjithmonë është të vështirë. Po, definitivisht po. Besoj që për vitet e ardhshme do t'jetë shumë lehtë, sepse edhe ato që tha ma heret klubet edhe federatat do të futen binor, do të sistemohen, do të organizohen, do të rregullohen shumë ma mirë, kjo do të ndikoj shumë ma shumë edhe kur është në pyetje kategorizimi, sepse edhe dokumentacionin edhe gjithçka tjetër do ta kenë në rregull edhe do ta dorëzojnë me kuën Komiteti Olimpik. Zoti Hoxha, pyetja fundit ka të bëjë, e përmendet më herët 16 milion që në ndarë për investimet kapitale në kuadër të buxhetit përcaktuar për vitin 2018, 36 milion është buxheti apo për vitin 2018. Mendoni të vazhdoni në formën e memorandumeve? Apo me projekte si ka qenë më herët? Memorandumet janë pritur mirë nëse nuk do të vënoshin këto 3 mujori, 3 dhe 4. Buxheti për investime kapitale në sferën e sportit është rreth 16 milion euro. Sigurisht që ky buxhet do të jetë i orientuar në përmirësimin e infrastrukturës sportive, në ndërtimin e terreneve sportive, palestrave, renovimin e stadiumeve aktuale dhe të ndryshme, ndërtimin e fushave të ndihmëse sportive. Në lidhje me këtë, para një jave, Ministri i Kulturës Zoti Gashi ka takuar kryetarët e komunave, 10 komunave në Republikën e Kosovës, gjithashtu në prezencën edhe të kryetarit të Federatës Zotit Vokri, dhe një buxhet shtesë nga ana e Ministrisë Kulturës do të shtohet për ndërtimin e stadiumeve ndihmëse. 1.2 milion është apo? Po, 1.2 milion euro e ka federata dhe rreth 1 milion euro do ta ketë Ministria e Kulturës, ku do të ndërtohen stadiume ndihmëse për të gjitha qytetet të cilët ekipet e tyre i kanë në Super League, ekipet e futbollit. Do thotë 10 komuna janë, komuna e Prishtinës dhe Gjilanit kanë nga 2 ekipe në Super League dhe 8 komuna tjera. Kjo nismë me Ministrit Gashi është mirëpritur jashtëzakonisht shumë mirë nga ana e kryetarëve të komunave dhe së shpejti do nënshkruhen memorandumet e mirëkuptimit ku do përcaktohen qartë se cilat do të jenë vlerat që do investojë për këto stadiume. Jo, e kisha fjalën për memorandumet me federatat, me bashkëpunimin, subvencionimin e federatave. Ne do vazhdojmë të aplikojmë mënyrën e njëjtë të nënshkrimit të memorandumeve me federatat. Do të ketë lëvizje në bazë kategorizimit? Po, duke u respektuar rregulloria, ndryshimi i nenit 5 të rregullores për kategorizimin, ku në bazë të rezultateve të arritura do bën mbështetja financiare për sportet me fjalë. Të thotë mirë po nuk do pranojmë në asnjë formë të nënshkruajmë memorandume mirëkuptimi pa e pas gjendjen financiare të qartë. Në të kaluarën vitin që lëm pas kemi gjetë një gjendje jo të mirë të financiare në Ministrinë e Kulturës, ku si rezultat i nënshkrimit të shumë memorandumeve. A keni borxhet trashëguara në 2017-s? Shumë pak i kanë mbetur borxhe dhe disa prej atyre memorandumeve të nënshkruara në vitin 2017 pa pas linja buxhetore konkrete i kemi anuluar dhe në vitin 2018 nuk do nënshkruhet asnjë memorandum pa pasur planifikim buxhetor për këtë vit. Do të jemi tepër të kujdesshëm se si do të shpenzohet paraja publike, veçanërisht buxheti i Ministrisë së Kulturës. Më vjen mirë që po funksionon kështu sepse deri tash memorandumet më shumë kanë tingëlluar si reklam politike, si statë edhe ju, pa patur ndonjë bazë apo se si do të mbulohet ai projekt. Ne në fund vitit 2017 me të marrë mandatin jemi gjendur në një situatë as pak të lakmueshme në Ministrinë e Kulturës, ku ka pas të nënshkruar memorandume deri në vlera prej 6 milion eurove, pa pasur asnjë linjë buxhetore të paraparë në buxhetin e vitit kaluar. Dhe jemi gjendur në situatë kur të detyruar për të anuluar atë memorandum dhe për të parë mundësi tjera të mbështetjes atij projekti. Këtë vit, gjitha memorandumet që do nënshkruhen me federatat do jenë konform planifikimit buxhetor
dhe konform buxhetit që kemi të planifikuar në vitin 2018. Toni, për fund, ju morët medalje edhe tash në prezantimin e fundit në Grand Prix, po morët edhe 12.750 euro, në mos gabohem, nga Ministria për shpërblimin që për arritjet në kampionatin evropian. Një nismë mirë e 2018-ës. Po, ceka ma herë që ligji cili është bo për të arritura kulminante, që para 5 vitesh, po funksionon edhe për garus dhe për të arritura kulminante është i mirë së ardhur, sepse gjithmonë po shpërblen rezultatet. Po ashtu edhe në Tunis, Federata Botërore Judos në çdo garë niveleve të kupave botërore, Grand Prix, Grand Slam, Masters, ka edhe çmime të holla, kështu që gjithë sportistët e nivelit elitar tashmë edhe financiarisht pak a shumë po kanë mbështetje. Është e mirë edhe kur plotësohet me këto të munguarat deri tash ligjin për sponsorizim edhe kategorizimin e sporteve, por gjithsesi sportistëve dhe trenerëve, sepse me kategorizim të sportistëve dhe trenerëve prapë do të ketë mundësi që ata cilët kanë vlera të kenë edhe përfitime materiale, prandaj e thash më herët, topi është tash te sportistët, trenerët, klubet që të punojnë seriozisht. Faleminderit shumë zoti Axhej, faleminderit zoti Hoxha, faleminderit Toni për prezencën dhe kontributin e dhënë për të shpalosur edhe ligjin për sponsorizim shumë i vlefshëm. Uroj që ky emision të ketë impakt direkt te sponsorët dhe qysh të hënën në fillim të javës së ardhshme të keni atë që përmendet ju rendin para Komitetit Olimpik. Mbase nuk do të jetë ashtu, po hipotetikisht do të vim sigurisht në një situatë të tillë në një të ardhme të afërt. Për të klubet ose federatat, jo veç për Komitetin Olimpik. Faleminderit shumë. Faleminderit gjithë atyre që ishin edhe pjesë e kronikave dhe kontribuan për të dhënë mendimet dhe analizat e tyre lidhur me çështjen e ligjit për sponsorizim, sikurse edhe për rregulloren për kategorizimin e sporteve. Kurse ne do të ndalemi te judo, do të shohim se si ata që morën medalje në kampionatin e fundit evropian u shpërblyen nga ministri me shpërblimet e para sipas ligjit. Në kabinetin e ministrit të rinisë dhe sportit Kujtim Gashit janë darë shpërblimet për judistët kosovar, të cilët arritën rezultate impresionuese në skenën ndërkombëtare. Ministria e Sportit dhe Kulturës ndau 5.000 euro shpërblim për Distria Krasniqin, e cila në nëntor të vitit të kaluar kishte fituar medaljen e artë në kampionatin evropian të judos të zhvilluar në kryeqytetin e Malit të Zi, Podgorica. Është shumë knaqësi kur mundi jo është përpjetër në këtë mirë, edhe kur e shohim që edhe institucionet shqiptare po na përkallën edhe po vlerësojmë punën që kërkojmë na. Shpresoj që ata mund të kenë pas suksese edhe kemi pas kësaj bashkëpunim. Në anën tjetër, fituesi i medaljes së argjend në poat kampionat Akil Gjakova u shpërblye me 3.500 euro. Ndërsa trajneri Driton Kuka mori shpërblimin 2.500 euro si trajner i Distria Krasniqit dhe 1.750 euro si trajner i judistit Gjakova. Pas judos emisionin e vazhdojmë me dy materiale që vinë nga sporti i futbollit, dy klube nga kryeqyteti. Prishtina po vazhdon përgatitjet e saj në Antalya të Turqisë, është nisur gjatë javës, do ta kemi këtë material të nisjes së futbollistëve dhe pritjet që i kanë atje për kampin përgatitor, sikurse edhe sonte do të vazhdojmë me ritmin dhe ciklin e sjelljes së raporteve nga përgatitjet që klubet e Superligës po e bën. Kësaj radhe u ndalem te flamurtari. Këto dy kronika ju ftoj të ndjekim në vazhdim. Klubi i futbollit Prishtina të Enten ka udhëtuar drejt Antalyas për ta zhvilluar fazën përgatitore për sezonin pranveror të Superligës në futboll, i cili do të fillojë në muajin e ardhshëm. Skuadra bardhë kaltëru nis drejt Turqisë me bindjen se pas 2 javësh do të kthehet në Kosovë shumë më fort dhe se do ta arsyetojë epitetin e favorites kryesore për titullin e kampionit, i cili trofeji mungon Prishtinës një kohë të gjatë. Trejneri Mirel Josa ka falendëruar kryesin e klubit për kushtet e mira që ja ka ofruar në rrugtimin drejt 2 trofeve. Njeriu që ka fituar 5 tituj të kampionit në Shqipëri, 1 me Tiranën dhe 4 rresht me Skënderbeun, ka thënë se asnjëherë në karrierën e tij nuk ka patur as të punojë në një klub me kushtet çfarë ka FC Prishtina.
dhe ajo çfarë ka ofruar ky klub për futbollistët dhe trajnerët e vet. Andaj trajneri i suksesshëm është shqiptar. Shpreson që bashkë me futbollistët e tij ta shpaguaj me trofe sakrificën e klubit bardhë dhe kaltër. Impenjimi i lojtarëve është maksimal dhe gjithashtu edhe stafin e kam në rregull për sa i përket punës që ne po vazhdojmë. Kushtet nga ekipi na janë kriju të gjitha, kushtet pra nga drejtuesit na janë kriju të gjitha. Mund të themi që i kam kushtet më të mira në të cilat kam punuar deri tash në të gjitha skuadrat që kam qenë. Skuadrës nuk i mungon asgjë, vetëm duhet jemi shumë të kujdesshëm sepse dhe skuadrat e tjera përgatiten njësoj si puna jonë. Edhe pse Prishtina drejt tash nuk ka bërë ndonjë përforcim në afatin kalimtar të janarit, jo sa thotë se skuadra e tij posëdon potencial të mjaftueshëm për të ecur drejt trofeve dhe kualifikimit në garat evropiane. Prishtina vërtet që ka lojtar të mirë, lojtar të ri me perspektivë. Kjo fazë paraditore ne do të na shërbejë për të rritur besimin e skuadrës se çfarë mund të bëjmë në të ardhmen dhe lëvizjet do të jenë shumë të matura për sa i përket ardhjes së futbollistëve. Gjatë 14 ditëve sa do të qëndrojë në Turqi për përgatitje, FC Prishtina do t'i zhvillojë edhe 3 ndeshje kontrolluese. 2 të tilla tashmë i ka aranxhuar. Më 31 janar, Prishtina do të luajë kundër Akademia Pandev, që është e 4-ta aktualisht në elitën macedonase, ndërsa më 3 shkurt Bardhë dhe Kaltrit do të luajnë me ekipin e 6 elitar të Hungarisë, Dizgjor. Kapiteni e FC Prishtinës Armen Dallku është i bindur se faza përgatitore në Turqi do t'i shërbejë skuadrës për ta plotësuar gatishmërinë për të kërkuar titullin dhe kupën në sezonin pranveror. Fol zotë kemi pasur një kohë mjaft të mirë dhe sa kemi punuar në Kosovë këtë ditë, mirë po tash kur filloi ftofti, bash momentin e dur po shkojmë ne në Turqi, ku atje siç e dimë gjithë janë kushtet shumë të mira për punë dhe kemi mundësi që të përballemi me kundërshtar të ndryshëm. Se për këndeshje miqësore, kjo do të jetë një plus i madh për neve sepse do të qëndrojmë rreth 2 javë. Prishtina në pjesën e parë të këtij edicioni përfundoi në pozitën e dytë me 2 pikë më pak se sa Allapi që kryeson Superligën pas stinorit djeshtor. Me 12 lojtar të transferuar gjatë mini-afatit kalimtar, klubi futbollit flamurtari synon të mbetet edhe për një vit tjetër në elitën e futbollit ton. Skuadra nga Lagja Xhemali Bishi edicionin pranveror do ta nisë parafundit në tabel me 3 pikë më shumë se Vllaznia nga Pozhorani dhe 3 më pak se Besa nga Peja. Mirë po ardhja disa prej lojtarëve të dëshmuar në elitën e futbollit ton, si Azem Ahmeti, Samir Sahiti, Alban Rexhepi, Alban Shillova e të tjerë ka kthyer edhe shpresat e ekipi Kuqezi nga Prishtina. Stërvitjet janë të shku shumë mirë, kemi vënë përforcime me amnas përthon, sepse janë shumë, janë dikon 12 përforcime, jemi duke synu barazhin, sepse veni që nuk është në barazh na ik shumë pikë, kështu që synimi jonë është në barazh. Flamurtari tradicionalisht është njohur si skuadër që ka prodhuar shumë futbollistë, megjithatë po shohim shumë lojtarë të huaj. Pse po ndodh kjo zotëri Hasani? Po, na po kemë qef me mbo pak përforcime, sepse këta të shkollës kanë lujtë sezonin e kaluar nuk kanë produktiv. Kështu që me domos do të me bo përforcime, po na të shohëm pak që është me lujtë me përforcime, sidomos nga jashtë. Po të shohëm me siguri se presëm suksese për të edhe kvalitet shumë pa. Trajneri Gajur Rexhepi mendon se me këtë fond të lojtarëve që ka, skuadra e tij do të arrijë mbijetesën edhe pse realisht për të luftë më shumë do të jetë psikologjike se sa sportive. Shiko, ekipa mirë për punon. Ekipa edhe kryesia dhe kryetari mirë për punon, se të marrë dhe kene edhe përforcime. Edhe sot edhe nesër e kryjnë përforcime me portierin, edhe vena në vinë puna. Mi kena përnu, vazhdojnë puna, me ndështë që do të jesin ekipë mirë. Keni pasur handicap 13 gola të shënuar, 31 të pranuar. Ajo në evituar, dhe a mendoni se do të evitohen këto probleme për stinorin që po vjen? Shikoj se kena pas shumë raste me shpicu. Flamurtari ka lujtë mirë, kena pas fat, ose përvoj në solitar. A me këtë kohë mendoj se me kohë, me ma shumë punë, edhe rastet me shpicu, edhe me bani Flamurtar një ekip stabile dhe të mirë. Realisht po thoni keni luajtur mirë, më po kanë munguar rezultatet. Çka duhet është të përmirësoj Flamurtari për të qenë shumë kompetitiv? Duhet që neve na vjen tash punë.
na duhet të përforcime, tash na afro përforcime. E tash duhet puna edhe çdo lojë me marr në fizuras, çdo lojë me marr pikat. Na duhet mbjetu me jetë lidh. E tash përforcimet e kena të mirë, kupton. E tash vetëm na pret punë. Do të keni luftë psikologjike më tepër, pasi në pozitë të vështirë. Realisht është skuadra përgatitur për atë betejë. Por shive, kena edhe shumë ditë kena më përgatitur. Sot nesër kompletohet ekipa, ma shumë e punu, edhe psikikisht, edhe fizikisht, në çdo aspekt. Optimizmi mbretëron edhe te futbollistët që për herë të parë në karrierë do ta veshin fanellën e këtij klubi. Kam bo shumë mirë që jem transferu këto, do të luftojmë së bashku edhe pse do të jetë shumë vështirë, por besoj që në fund do t'ja dalim që flamurtarit mbjetoj. Kanë ardhur disa lojtarë me përvojë si ju, Azem Ahmeti dhe plot të tjerë. Realisht beson se flamurtari do të arrijë të përmbush synimet e saj? Po mendoj që më shumë do të jetë luftë psikologjike, nga se për momentin lojtarët që ishin këtu dhe lojtarët që cilët i ka transferu flamurtari janë ndoshta ndër lojtarët që kanë emër dhe kanë cilësi shumë në futbollin tonë. Ke pasur shumë oferta për shkak të kualitetit që e keni, të tërhoqi oferta apo ai serioziteti i organizimit të klubit? Po nuk mund të them që ka marrë edhe krejt për kushte financiare, tash flasim realisht, ka marrë më shumë nga serioziteti, cilin është fut flamurtarin ka gjysëm sezon, nga se këtë herë kemi folë për plane më afatgjate, synim është që të mbijetesa këtë vit, ndërsa për vitin e ardhshëm, flamurtari nëse mbjetojmë sigurisht që shpresojmë shumë do të futet fuqishëm që të marrë ndaj trofe. Po, mirë shumë kom gjetë të vetë këtu, më ka prit shumë mirë ekipa dhe shpresoj që kom me do transferi mirë i flamurtari. Vitin e kaluar, sezonin e kaluar kam qenë të Vllaznia Požaganit, po pasi ata nuk u riorganizuan, kam ardhur te flamurtari. Kam menduar që më vjen me voloj më shumë edhe mi arri qëllimet e klubit. Realisht apo vren dallim mes flamurtarit dhe Vllaznisë, për shembull, dy skuadrat e fundit në tabelë. Po vren shumë dallim, por një dallim i madh, si për nga organizimi edhe nga skuadra. Pret që do të gjesh vend në formacionin bazë duke pas parasysh se ka një përforcime cilësore këtu? Po, mendoj që jam ardhur këtu me lujtë dhe kam gjetë vend status në ekipin flamurtar. Si shumë ekipe të tjera edhe flamurtari ka përshkuar në Shqipëri, ndërsa një lojtar i cili pritet të sjellë stabilitet të madh në mesfush është Ardit Shehaj, i cili ka ndërtuar karrierë të pasur te skuadra fëmijërisë së tij flamurtari nga Vlora, mirë po edhe te Teuta nga Durrësi. Është një sfidë e re për mua, është ditë e parë sot që dal në stërvitje. Bëra stërvitje në mëngjes, çunat e ekipit më pritën shumë mirë, gjitha presidenti dhe trajneri, dhe jam shumë i kënaqur. Keni përvojë mjaft të mirë në Shqipëri, keni luajtur te Teuta Durrësi, te flamurtari Vlorës, realisht mund të sjell diçka nga përvoja juaj në futbollin e Kosovës dhe tek skuadra flamurtare? Unë për këtë që kam ardhur këtu që të ndihmoj ekipin e flamurtarit, që të arrim të dalim nga kriza që janë momentalisht, dhe mendoj që me punën e të gjithë çunave dhe mendimin e të gjithëve besoj do të arrim. Realisht keni njohuri për futbollin e Kosovës, jo pse jemi larg, mirë po, keni njohuri përgjithësi për futbollin e Kosovës? Kam pak njohuri, jo shumë, kam parë në disa ndeshje që janë dhënë televizor, edhe mendoj që është futbolli bukur i mirë, nuk është se kam ndonjë njohuri shumë të madhe, po që është eksperiencë e bukur dhe mendoj që do kaloj shumë. Nga ish fituesi i Kupës së Kosovës janë larguar vëllezërit Fidan dhe Korab Hasani, derisa sipas zyrtarëve të ekipit skuadrës do t'i bashkohen edhe një portier dhe qendërmbrojtës nga Shqipëria, nga se ekipi ka çaluar shumë në këtë aspekt duke pranuar 31 gola, shënuar vetëm 13. Ecuria flamurtari do të varet shumë nga 4 ndeshjet e para të edicionit pranveror, pasi ka orar mjaft të vështirë, e pret Gjilanin, i shkon Feroniklit, e pret Llapin dhe i shkon Besës, skuadër me të cilën parashihet se do të bëjë luftën më të madhe për të ikur largimit një rang më poshtë. Mbetemi te futbolli për të folur të një tjetër aspekt shumë i rëndësishëm për zhvillimin e sportit të futbollit, sikurse ky aspekt mbetet i rëndësishëm për secilin prej sporteve. Ndarja e drejtësisë. Disa prej gjyqtarëve nga Kosova morën edhe stemat e FIFA-s, ato u ndanë një ceremoni të veçantë, por të mësojmë nga kronika në vazhdim se për kë bëhet fjalë e pastaj me të njëjtën temë do të vazhdojmë edhe pjesën e dytë të emisionit.
Nga ky vit, Federata e Futbollit të Kosovës dhe shteti ynë do të përfaqësohen edhe nga një treshe tjetër e gjyqtarëve në garat ndërkombëtare. Pas suksesit që tregoi treshja Gens Nuza me ndihmësit Fatlum Berisha e Bujar Selimaj, rruga është hapur edhe për treshën Besfort Kosumi, Fatmir Sekiraqa dhe Edmond Zeqiri, të cilëve në zyrët e FFK-s ju dorëzuan stemat e FIFA-s. Në konkurencën e femrave me stemën e shtëpisë botërore është pajisur Lumturie Muhadri, ndërsa nga futsalli dyshja Besar Beqiri dhe Besart Ismaili. Po bëhet punë mirë që edhe gjyqtarët tashmë ta kenë fjalën e tyre në arenat ndërkombëtare dhe me këtë licencim me stemat e FIFA-s është një hap i parë që mbasa ata të shohim në garat elite për të ndjekur shembujt e niveleve tashmë të njohura që kanë krijuar modelet e gjyqtarët edhe më të rinj, gjyqtarët të cilët pretendojnë të arrijnë ato nivele. E sot në këtë emision e kemi të ftuar Lumturie Muhadrin, e vetmja femër që e mori këtë stem për vitin e dytë me radhë. Lumturie, një punë e gjatë, sigurisht një sakrificë e madhe për të arritur deri te një stem e FIFA-s, shtëpia botërore e futbollit kur ndërron, sigurisht është diçka e veçantë. Me të vërtet është një kënaqësi shumë e madhe që jam nderu me stemën e FIFA-s për herën e dytë, sepse jam pranuar edhe vitin e kaluar për herë të parë, edhe pse ka qenë shumë sakrificë e madhe deri tek arritja e kësaj steme, mirë po me punë e kemi arrit të tërën. Do tjetë, thash, një mundësi e re që tashmë edhe gjyqtarët tanë t'i shohim në garat. Ndoshta më herët e kemi parë disa çifte të gjyqtarëve apo edhe individual në ndeshje miqësore apo në liga tjera. E hap kjo dyert edhe për ju i hap që t'ju shohim shpejti? Kjo i hap dyert për të gjithë neve, domethënë që jemi të pranuar, mirë po tash mbaret ne sa i hapim dyert për të tjerët. Nëse ne në arena ndërkombëtare tregojmë rezultate të mira, suksese, domethënë që kemi treguar edhe në Kosovë, nëse vazhdojmë me këtë ritëm të njëjtë, domethënë hapim dyert edhe për femra tjera në këtë rast. Kush e ka bërë vlerësimin? Si ka ardhur te kjo herë e dytë që ta marrësh licencën e FIFA-s? Ju kanë përcjellur ata apo vlerësimet, raportet ju kanë shkuar nga Kosova? Raportet kanë shkuar nga Federata e Futbollit Kosovës, vlerësimet i kanë bë FIFA dhe na kanë pranuar, domethënë sigurisht kanë përcjellë dhe i kanë bërë vlerësimet që kemi qenë deri me tani për një vit. Pse ka kaq pak interesim që femrat të merren me çështjen e referimit në futboll? Me herët kemi patur më tepër, tash ju shohim juve e vetmja që keni licencën e FIFA-s. Interesimi me të vërtetë është më i vogël tek femrat, nuk e di pse, edhe pse ndoshta Tashmë s'ka tabu, ju e keni thyer tabut. Ne jemi ato të para që kemi thyer tabun edhe tash është shumë më lehtë që të mirësh me referim, edhe besoj që shumë shpejt të bashkangjiten edhe refere tjera, sepse ka në ligat tjera femra, domethënë në Kosovë. Mirë po me në rangjet me të ulta, apo? Në rangjet me të ulta. Mirë po në Superligja me vetmja edhe e vetmja me stemën e FIFA-s, shpresoj që shumë afër do të më bashkangjiten disa refere, për arsye se është më mirë edhe për mua që të jemi një 3 apo 4 e gjyqtarëve, sepse edhe FIFA bën delegimin shumë më shpejt, për arsye se kur je vetmja gjithmonë presin që nëse gjyqtare tjera të Evropës, domethënë cila është e vetmja, me më bashkangjit edhe mua aty. Po të kishim pas edhe ne një 3, domethënë shumë më shpejt i shar deri tek delegimin në ndeshjen ndërkombëtare. Dhe ty duhet të presësh nga çiftet në rajon që dikush një gjyqtare nga Maqedonia, Shqipëria apo Malizi, që ti bashkohesh në atë paketën e delegimit në ndeshje? Unë tash duhet të pres, domethënë nëse në rajon kemi në ndonjë bashkëpunim ose FIFA kur e bën delegimin, domethënë që të me delegojnë ndonjë paketim tjetër, domethënë jo me Kosovën, për arsye se Kosova nuk ka 3 të gjyqtarëve, jo me vetmja, edhe për atë kisha thënë që sa më shumë bashkangjiten
në referim edhe vajza tjera, edhe këto që janë të punojnë sa ma shumë edhe shumë shpejt ta krijojmë një treshe të gjyqtarëve edhe të referojmë në ndeshje ndërkombëtare. Për arsye tash e kemi shumë ma lehtë, sepse ne kur kemi filluar para në vitin 2000 kur kanë filluar edhe kolegët e mia që kanë qenë, ka qenë shumë ma vështirë të mirëm, një femër të mirët me referim, sepse dihet tek ne kushtet shumë të vështira kanë qenë infrastruktura, edhe përkraja ka qenë pak ma e vogël, mirë po tani është përkraja shumë e madhe edhe nga Federata e Futbollit Kosovës, edhe mundësit janë shumë atleta që të mirëm me referim, edhe shpresoj që shumë shpejt të në bashkangjitën jo vetëm këto që janë të kyqura në referim në ligën në rangje ma tulta, mirë po të bashkangjitën edhe gjyqtare tjera të reja, sepse vinë ditë të mira për neve edhe për Kosovën. Duhet për çdo vit ta marrësh licencën e re? Po, për çdo vit duhet me apliku. Vjet fatkeqësisht unë pas pranimit në FIFA, kam pësuar një lëndim në gjuhë, në një ndeshje ku isha duke referuar Gjilani Lapi, në Superligën e Kosovës. Në Superligën e Kosovës tek Meshkuj, kam pësuar një lëndim ku më zhdasht të operohem, edhe ende jam tu marrë me rikuperim, edhe shpresoj që shumë shpejt ta rikuperoj 100% lëndimin edhe të vazhdoj aty ku mbeta. Një lëndim të tillë ndoshta që kemi parë si futbolliste, po tash si gjyqtare. Ka qenë e vështirë kjo fazë? Ju ka lënë prapa me zhvillimet apo të dilni nga ritmi? Me të vërtet ka qenë shumë vështirë, për atë edhe çdo ditë tani e përdor këtë fjalën shumë ma shpesh. Them që veç ta kemi shëndetin, për arsye se me ka lënë anash në referimit, edhe pse unë futbolin pas pranimit në FIFA e kam ndërprer, për arsye se kam qenë e ceket edhe jo futboliste, edhe ka qenë shumë ma vështirë si futboliste, se sa si refere me ardhë kjo lëndim, mirë po fatkeqësisht ka ndodhur dhe me të vërtet kam pësuar shumë, për arsye se me ka lënë anash nga puna, aktivitetet sportive, mirë po unë e kam atë krenarinë dhe vullnetin shumë të madhe dhe gjithmonë jam mundu me sanu këtë lëndim edhe jam veç në hapat e fundit të rikuperimit edhe besoj që shumë shpejt do të kthejem aty ku isha. Kemi patur kontakte dhe kur jemi të nivelet e larta prej gjyqtarëve kosovar, nuk duhet haruar sidomos me referimin ansor me cilin edhe ju jeni më familiarizuar, Bekim Avdiaj, një gjyqtar që Bekim Zogaj, po që jeton në Zvicër, një gjyqtar që ka arritur nga madje edhe në futsal, por edhe në futbollin e madh të tregoj rezultate të mëdha. Keni ju ndonjë model shembull edhe nga gjyqtarët tjerë? Tashmë dihet futbolli ka ndryshuar dhe teknologjia gjithmonë më tepër po I vije edhe në ndihmë gjyqtarëve. Me të vërtet Bekim Zogaj është njëri ndër gjyqtarët që është në Zvicër shumë I mirë edhe na ndel në ndihmë gjithmonë neve gjyqtarëve nga Kosova edhe kena një bashkëpunim shumë të mirë me Zogajn, ku me të vërtet është një shembull shumë I mirë dhe është një krenari shumë e madhe që e kemi. Secili prej referëve I ka specifikat e veta, askush se pranon që puna ati është më e lehta. Është vështirë, I ka specifikat e veta, sigurisht edhe përgjithësia është edhe të gjyqtarët ansor, pavarësisht teknologjisë që po e ndihmon. Me të vërtet ndonjëherë ne kur jemi si shikus ose shikueshmëria edhe populli në përgjithësi thotë që kryesori mendojnë që I ka detyrat më të vështira, mirë po unë them që edhe asistenti I ka shumë detyrat vështira për arsye se nëse ne gabojmë ne offside, hyn golli, aty pësojmë edhe pse gabimet janë njerëzore, mundë me gabu, mirë po është një përgjithësi shumë e madhe, për arsye se edhe ne jemi ata që ndihmojmë në vendimin e penaltis, jemi ata që ndihmojmë, I kemi në rregullat tona që deri ku mujmë me ndihmu, edhe është me të vërtet një vështirësi shumë e madhe, mirë po për kushtimi jonë, ajo na bën që ne shkojmë sa ma pak gabime dhe ta përfundojmë lojën me një sukses shumë të madh. Lëmtërie, sa po kemi hyrë në vitin 2018,
Çka prisni ju në rrafshin personal, ftesa për të deleguar në ndeshje ndërkombëtare apo rikthim fillimisht në Super League? Pres së pari rikthim në Super League dhe pastaj sigurisht në mars janë disa ndeshje miqësore të kombëtarëve edhe shpresoj që FIFA ta bën një përzgjedhje, domethënë të jemi dhënë pjesë atyre ndeshjeve miqësore. Për arsye se ne pas pranimit domethënë fillojmë me tek gjeneratat e reja, ushtat e mëdheqat, unën e mëdheqat, 21-shat, domethënë aty kemi të referojmë edhe pres që të ma bëjnë një ftesë, pse jo mas rikuperimi, domethënë nëse unë jam e gatshme edhe të më ftojnë ndonjë ndeshje. Sikur rasti i Gencit të tjerëve që kanë referuar tashmë në Youth League apo në gara të ngjashme. Prisni të njëjtën. Pres të njëjtën për arsye se edhe na jepet një shans shumë e mirë që të na shohin sepse ata ende nuk e dinë ndoshta kush jemi ne kështu ma gjënsisht edhe pse kam pa xhirimet tona dhe na kanë përcjell të kohën mirë, po ndryshe është kur e referon një ndeshje ndërkombëtare, ndryshe është kur e ki një ndeshje në vendin tonë për arsye se secila ndeshje ka rëndësinë e vet, mirë, po kur je në mesin e gjithë atyre shikuesve dhe kur je në një ndeshje ndërkombëtare është diçka ma privilegje dhe është diçka ma e mund të jetë ngarkesë më e madhe, por në disa aspekte mund të jetë edhe përparësi ndeshja ndërkombëtare. Është ngarkesë. Sepse atje profesionalisht vlerësohesh më tepër edhe të krijohet më tepër hapësirë për ta ushtruar profesionin tënd, ndoshta ka më pak presione. Ajo është aty më e mirë për arsye se neve na jepet një shans më e mirë, edhe vlerësohemi më mirë, edhe pse nuk mund me thonë që edhe në Kosovë nuk vlerësohemi, se ne bazë vlerësimit në Kosovë domethënë kemi fituar edhe sistemat e FIFA-s, mirë, po ndryshe është kur e realizon ëndrrën tënde që e ke që nga fëmiria ose që nga fillimi i marrjes me referim, edhe e ceka dhe më herët që hapën dyert edhe për refere tjera se nëse ne e bëjmë një ndeshje shumë të mirë siç kanë qenë që na kanë prezantuar shumë mirë Genci, Fatlumi dhe Bujari, domethënë unë jam ajo që i hapi dyert edhe për vajza tjera. E ajo është një përparësi shumë e madhe për neve, edhe për Kosovën. Shumë faleminderit, uroj që të keni shumë suksese në vitin 2018, ju shohim në arenën ndërkombëtare, sigurisht edhe rikthimin tënd në Superligën e Kosovës. Faleminderit edhe për juve, faleminderit për ftesën, shpresoj që të kthehem sa më shpejt edhe ta kem shëndetin në radhë parë dhe besoj që sukseset nuk do të mungojnë siç kanë qenë deri më tani. Faleminderit shumë. Ishim me gjyqtaren tashmë për të dytin vit radhazi me stemën e FIFA-s Lumturia Muadri, për cilën folëm për ndarjen e drejtësisë nga ana e gjinisë femërore, e cila tashmë e thamë edhe gjatë bisedës nuk është tabu në vendin tonë. Kalojmë te sportet me dorë, ndalemi te basketbolli dhe te handbolli, fillimisht te basketbolli për të parë se çfarë ndodhi në derbin lokal mes Boreas dhe Pejas, ku skuadra e fundit në elitën e basketbollit kosovar Borea e befasoi skuadrën e Pejas. Borea ka fituar derbin e qytetit ndaj PS me rezultat bindës 93-69, që për ekipin e Dok Turkut ishte triumfi i tretë sezonal, i cili sado pak rrit shpresat për të luftuar për mbijetesë. Basketbollistët vendas shumë më lehtë se që është pritur e mposhtë në rivalin e qytetit, e në ekipin verdhëzi u vrej dukshëm mungesa disiplinës dhe loja individuale. Lojtarët e Petrit Zeqirit kishin përqindje katastrofale në gjuajtjet për 3 pikë, pasi nga 27 tentime ishin të saktë vetëm 2 herë. Vendasit që nga fillimi e kontrolluan rrjedhën e ndeshjes e përcaktuese ishte qereku i dytë, gjatë së cilit Borea krijoi përsi 2 shifrore, të cilën me lehtësi e administruan deri në fund. Basketbollisti më efikas në ekipin fitues ishte kapiteni Shpend Gashi, i cili shënoi 23 pikë, prej të cilave realizoi 6 3-piksha. I shkëlqyeshëm në këtë duel ishte Sami Hajzeri, të cilit i mungoi vetëm një kërcim për të kompletuar triple-double. Ish antari PS, takimin e mbylli me 20 pikë, 11 asistime dhe 9 topat e kapur. Në anën tjetër, ekipi mysafir kishte 2 lojtarë me pikë 2 shifrore. Beç Shkovaçi ishte më efikasi me 19 pikë e 8 kërcime, ndërsa Rën Uka i luajti me 2 shifror të dyfisht, 16 pikë e 12 topat e kapur. Edhe për kundër fitores, Borea mbetet në pozitën e fundit, por tani me vetëm 2 humbje më shumë se Peja, e cila renditet në vendin e 6.
Në gjirën e radhës, Borea është mysafire Kerasan Prishtinës, ndërsa Peja e pret Rahovecin. Ndërkohë, Federata e Handbollit e Kosovës ka shpallur lajrat të vitit 2017. Të shohim kronikën e përgatitur që sjell detaje nga kjo ceremoni. Në një ceremoni të mbajtur në ambientet e sheshit 21, Federata e Handbollit të Kosovës ka shpërblyer më të mirët për vitin 2017. Kastriot Jupa i skuadrës Besa Famgras dhe Elma Kamere e Istogut janë shpallur handbollistët më të mirë të vitit 2017. Pivoti Jupa me skuadrën pejane ka fituar të gjithë trofet e vitit të kaluar, ndërsa kishte paraqitje të mira edhe me përfaqësuesen e Kosovës. Ai për herë të katërt rresht u shpall handbollisti më i mirë i vitit. Ndërkas Elma Kamere ka pasur po ashtu vit të suksesshëm me skuadrën e Istogut, si dhe me përfaqësuesen e Kosovës. Trajneri më i mirë për vitin 2017 u shpall Arben Muqolli i Besa Famgras. Te meshkujt përbërja më e mirë e vitit është Sivian, Haris Berisha, Lindrit Fetau, Denis Terzici, Vlerson Zherka, Kastriot Jupa dhe Drilanta Irukaj. Bujara Mosaj i Besës është shpallur handbollisti më i mirë i vitit në mbrojtje, ndërsa Gëzim Isini i Dritës është shpallur golashënuesi më i mirë i vitit 2017. Ai ka shënuar 288 gola. Te handbollistet përbërja më e mirë e vitit është Sivian, Valbona Rudaku, Aida Stagova, Elma Kamere, Pranvera Ferataj, Arlinda Krasniqi, Albulena Salihu dhe Shpresa Fazlia. Lojtarja më mirë në mbrojtje u shpall Luljeta Sopjani i Prishtinës, kurse Rita Kursani e Vllaznimit ishte golashënuesja më e mirë. Klubi Prishtina të femrat dhe Besa Famgras të meshkujt u shpallën klubet më të suksesshme të vitit 2017. Gjyqtarët më të mirë të vitit u shpallën Ilir Bytysi e Syart Kasapi. Ndërkohë më të mirët e diasporës për vitin 2017 u shpallën Leonora Demaj, që bën karrierë në Danimark, dhe Arben Qerimi, që bën karrierë në Francë. Kret në fund të shoqërimit tonë të sonte, ju lëm më të rejat nga sporti ndërkombëtar, përmes të cilave ju falenderojmë për vëmendjen tuaj, duke ju ftuar që të na ndiqni në edicionin e ardhshëm të Arenës Sportive, menjëherë në javën e parë të shkurtit. Deri atëherë, mirëmbëjtje.